Ka se ndje më i letësuar, ndihem më mirë dhe këte i lidh me faktin se tashmë ka dhënë dhe dëshmin e ti, deponimin e ti para prokurorve të SPAK lidhur me çështit që ai është pyetur inceneratorët, dosja 5D, në fakt nuk është shumë e qarë se nuk dje se për çfarë është pyetur Erjon Velia, kjo ndoshta do të mësohet gjatë ditëve në vazhdim. Megjithatë, Erjon Velia ka thënë se isha unë që kërkova të shkoj të dëshmoj në SPAK, me gjitha të dhe kjo mbetet e pa qarë sepse ka është kontradiktore nëse a i kishte kërkuar apo ka patur një fletëthire për Erjon Velia që të pareqitej sot në SPAK. Me gjitha ta ishtë pareqitur një orë më për para, është pareqitur një orë më për para në orën 9, ndonëse fletëthirja ishte në orën 10. Këto ka thënë paka shumë Erjon Velia, i ndihem mirë, jam i lumtur që po e ndaj këtë me ju, ndihem më i lehtësuar, edhe pse ka patur vazhdimisht përpjekje nga gazetarët për ta pyetur më shumë, megjithatë Erjon Velia ka thënë se tani duhet të shkoj pasi ka nisur dhe mbledhja e Këshillit Bashkiak. Atëre, kam Armand Bajrami në këto momente, i cili është aty që për orëve të para të mëngjesit të sotëm në pritje të mbërritjes së Erjon Veliaj. Mandi, shumë shkurt ne dëgjuam ai se Erjon Veliaj ka preferuar të thot për gazetarët të shprehet se çfarë ai ka thënë në dëshminë e tij para prokurorëve të SPAK. Le të bëjmë një përmbledhje pasi nuk mundëm ta dëgjonim gjithën. Bruna u treguaj u kursyer në fakt kërë Bashkiaku Veliaj në fjallën e ti pas marjes në seanse të gjatë në pyetje nga ana e gjendet byros komtarit hetimit, gjithmon për logaritë hetimit, që kjo strukture posaqme po bënë në bia ferë në inceneratorit të Tiranës. Zoti Veliaj në dalje, në basin qëndrimi, thuaj se prej për 7 orë për balë dy agendet byros komtarit hetimit, por në total qëndrimi i ti në ambjendet e përgurisë posaqme ishte 8 orë në total, pasi a i mbëriti pëthuaj se një orë më herët nga momenti se sa u fut dhe uftua në ambjendet e brendshme të përgurisë posaqme, por a i zgjodhi të mos ndaj detaje këtë në respekt si pas ti të sekretit hetimor, por duhet teksuar se Zoti Veliaj në fjallën e ti apo në këto në këto qaste të vetëm parësi ka dalë nga përgurja posaqme, ju referua më shumë se njëherë me termin kolegët agentëve të byros komtarit hetimit, duke folur me superlativa mbi këtë strukturët posaqme kundër korupcionet dhe krimit organizuar, me pretendimin që SPAK ishte një institucion serios dhe se kishte pasur një seancë marrësh në pyetje korekte nga dy agentë të byros komtarit hetimit, por pandar detaje se qëfar kishte thënë apo cilat ishin holë që a i ka të reguar pare hetuazve për gjatë gjithë tyre orëve. Në të momente, në fakt, duhet teksuar Bruna që me largimin e Zotit Veliaj nga ambientet e përgurisë posaçme, është boshatisur edhe gjithë rruga përballë hyrjes përgurisë posaçme nga një shumësit punojnësisht të policisë së shtetit, të cilët mbërritën këtu me njëherë pas ati incidenti që Zotit Veliaj pati në hyrje në ngjezin e sotëm, ku pati një psurm verbal ndaj tij nga disa qytetarë, të cilët në fakt ishin edhe mbështetës të dy prej protestuesve të arrestuar që mëngjesin e sotëm ishin për caktimin e masës sigurisë në gjykatën e kryeqytetit. Mes tyre ishte edhe ish deputeti Klevis Balliu dhe pat një përplasje verbale fizike mes tyre, të cilët qytetarët në momentin që Zoti Veliaj po futej brenda ambienteve të SPAK ju drejtuan atij edhe me fjalët hajdut, por patën si kundërpërgjigje nga kryebashkiaku Veliaj, shkonin dhe kërkojnë fariut që ka makinë në 100.000 euro. Mbas ajo situatë tensioni bëri që policia e shtetit, komisariati nr. 3, të ndërmerrte masa tjera dhe deri në këto momente, pra gjatë gjithë të qëndrimit Zotit Veliaj brenda ambienteve të prokurisë posaçme, në gjithë rrugën ku ne po bëjmë tashmë këtë lidhje drejt për drejt, u pozicionuan 6 automjete policie dhe që një shumësi prej rreth në total 20 apo 30 punonjësish policie të planizuar të shpërndar në këtë segment rrugor. Punojës policisë shtetit, komisariatit nr. 3, por njëkohësisht nuk munguan as efektiv të policisë bashkiake, por edhe agent të forcave operacionale të cilat qëndruan të planizuar në zonë gjithmonë për të shmangur ndonjë situatë të ngjashme me atë të hyrjes. Gjithsesi, për të theksuar dhe njëherë, Bruna u bë një total gjatë gjithë ditës sot me Zoti Veliaj e kaloi thuajse një orar të plot pune,
të administratës e kaloi ditën e sotme kryebashkiaku, e kaloi në ambientet e prokurisë posaçme. Ai mbriti në këtë godinë në orën rreth orës 9 të mëngjesit, 9 pa pak minuta të mëngjesit, por u fut, kaloi perimetrin rrethues prokurisë posaçme dhe më pas edhe në portën hyrëse të prokurisë, aty ku futen personat të cilët japin deklarime, por nuk u lejuat të ngjitej në katet e sipërmet godinës, aty ku edhe më vonë ju nështrua marrjes në pyetje. Kjo pasi sipas burimeve jo zyrtare duhet theksuar të prokurisë posaçme, u bë me dije se flet thirrja në zbatim të së cilës kryebashkiaku Velia ishte ditën e sotme në SPAK, ishte në orën 10:00 dhe për këtë arsye kryebashkiaku nuk u lejuat të ngjitej lart dhe qëndroi për më shumë se 45 minuta në hollin, po themi, të prokurisë posaçme dhe më pas me afrimin e orës 10:00 u lejua dhe u ngjit në katët e sipërme ku edhe ju nënshtrua seancës marrjes në pyetje. Mandi edhe diçka. Rion Veliaj ishte shumë i kursyer, sikurse ti the, e dëgjuam deri diku, do ta ndjekim edhe pas pak në prononcimin e tij të plot për gazetarët, pra se për çfarë është pyetur dhe kjo për respekt të sekretit hetimor sikurse është kërkuar nga kolegët, sikurse ai u referua agjentëve të SPAK. Por çfarë dyshohet? Për çfarë është pyetur Erjon Veliaj për më shumë se 6 orë në SPAK? Është mund të jetë dosja 5D përveç inceneratorëve një çështje për të cilën Erjon Veliaj është pyetur sot? Bruna, dosja 5D, e cila është po ashtu një dosje në duart e prokurorëve të prokurisë posaçme, është një nga dosjet, po themi, më të nxehta në duart e prokurorëve të posaçëm, por ditën e sotme zoti Veliaj nuk kishte për llogari të këtij hetimi penal, por ishte vetëm mbi aferën e inceneratorit, aferën e dyshuar të inceneratorit të Tiranës, hetim penal për të cilin 14 persona të tjerë janë duke qëndruar në masa sigurie, 5 nga të cilët në masa sigurie arrest në burg, përfshi edhe një nga ish drejtorët më të afërt të zotit Veliaj, Taulant Tushe, në bashkinë e kryeqytetit, por njëkohësisht edhe ish ministri i mjedisit Lefter Koka dhe ish deputeti socialist, njëkohësisht ish sekretari përgjithshëm i ministrisë së mjedisit Alqi Bllako. Dyshimet e ngritura nga prokuroria e posaçme sa i takon aferës inceneratorit të Tiranës i përkasin pikrisht shkeljes së ligjit, shpërdorimit të detyrës nga zyrtarët më të lartë të Ministrisë Mjedisit të kohës, gjatë kohës e lidhjes së këtyre kontratave koncensionare, por njëkohësisht edhe antarëve të dhënjes koncensionit, mes cilve edhe zyrtarë të bashkisë kryeqytetit, gjithmonë mbi ndërtimin, kontratën koncensionare të ndërtimit të landfillit, inceneratorit dhe depozitimit të mbetjeve të Tiranës. Që duhet teksuar incinerator që ende nuk është ndërtuar, aktualisht vijon të jetë vetëm një landfill vend depozitimi mbetjesh, ku aplikohet vetëm mënyra e kapsulimit të tyre. Pikrisht pas dyshimeve të ngritura nga ana e prokurisë posaçme mbi shkeljet e kryera gjatë kontratës koncensionare, një total prej numëron të paktën deri në këtë moment e prokuria posaçme, janë të paktën 7 shkeljet që janë kryer gjatë lidhjes kësaj kontrate koncesionare, përfshi edhe mungesën e një studimi të mirëfillë stabiliteti, pasqyrimin e rrethanave të pavërteta në studimin e fizibilitetit para lidhjes kontratës koncesionare, por njëkohësisht edhe favorizimin e kompanisë e cila përfitoi dhe arriti të lidhte kontratën koncesionare 128 milion euro, pikrisht në lidhje me këtë praktikë dhe pikrisht në lidhje edhe me rolin e zotit Veliaj në gjithë lidhjen e kontratës koncesionare për inceneratorin e Tiranës, akteve të kësaj praktike ku zoti Veliaj ka pasur në shkrimet e tij, apo edhe dijenin e tij mbi veprime apo mos veprime të kryera nga varësit, pikrisht këto kanë qenë kureshtjet që prokurorët e prokurisë posaçme përmes agjentëve të Byrosë Kombëtare të Hetimit i kanë shtruar sot përpara zotit Veliaj dhe kanë marrë më pas edhe versionin e tij mbi këtë çështje. Ai qartë. Mirë, falenderoj shumë Mandi për këtë raportim lidhur me dëshminë sot me të në SPAK nga ana e kryetarit të bashkisë kryetarin e bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj. Le të ndjekim tani dhe prononcimin për gazetarët nga ana e zotit Veliaj. Që patëm një ezaurim total të çështjes së inceneratorëve, gjithë shpjegimet e nevojshme për mënyrën se ku dallon
projekti i FC-s i cili u rëzua dhe ishte nisur nga Ish-Bashkia me 37 euro tonë, dhe se si ky proces ishte komplet një gjë tjetër e pakërkuar nga investitor tjerë që s'kishin lidhje me Bashkinë e Tiranës dhe s'kishin lidhje me IFC-n, dhe besoj kjo u sqarua. Sigurisht që u than dhe disa detaje tjera, të dy kolegët hetus më kanë kërkuar që për çështje të hetimit edhe për çështje të sekretit hetimor, duke qenë se Bashkia e Tiranës ka sjell dhe disa prova tjera, më kërkua dashamirësisht edhe për çështje etike që të mos i ndaj me gazetarët, sigurisht do të jetë pjesë e zbardhjes së dëshmistime, po ndiem vërtet mirë që sot unë dhe ata që më duan ndjen më të lehtësuar, unë i pari ndjen më i lehtësuar që pata mundësinë më në fund, them dhe unë fjalën time, besoj që armiqtë e mi gjithashtu ndjen më të lehtësuar, se unë besoj që njeriu duhet gjykuar edhe nga armiqtë që bën, jo vetëm nga punët që bën. Për çdo gjë tjetër, do t'ju përgjigjem, për çdo gjë tjetër do t'ju duhet mbaroj. Për çdo gjë tjetër e kuptoj. Por, duke qenë se unë respektoj mbi gjithë ata që më kanë zgjedhur dhe në këtë orë ka filluar mbledhja e Këshillit Bashkiak, çdo koment tjetër do t'ju jap pasi të mbarojë Këshilli Bashkiak. Faleminderit edhe shumë shumë shpejt. Ju thirrni ditën e njëjtë për të paraqitur sot në orën 10. Kjo që po bën është normal, është anormal. Pse erdhët një orë përpara? Sepse nuk doja. Nuk është anormale. Sepse nuk doja. Duke dhënë dëshminë e tij në SPAK në orën 16:30 para Bashkisë Tiranës ka nisur dhe protesta e radhës e pesta e organizuar nga opozita, konkretisht nga Aleanca për Mbrojtjen e Teatrit, nga Partia Demokratike Rrithen e Limit apo dhe nga Partia e Lirisë. Do ta përcjellim hapasapi se si do të jetë dinamika kësaj proteste me gazetarin ton Anesti Bajramemaj, por kam sërish gazetarin ton Armand Bajrami, ndoshta për të bërë edhe një saktësim mandi për sa i përket fletësirjes. Erjon Veliaj në një intervistë pak ditë më parë është shprehur i gatshëm se do të shkojë, pra ka thënë vetë ai në një farë mënyre se do të shkojë gjatë këtyre ditëve në SPAK. Pra, ishte një kërkesë, le të themi, Erjon Veliajt, apo sot ka patur konkretisht një fletësirje për në orën 10 nga ana e prokurorisë së posaçme. Bruna Zoti Velia në një intervistë televizive, ashtu si kurse ju e pohuat, ka pretenduar se do të paraqitej vullnetarisht pra në ambjentet e prokurisë posaçme për të dhënë qëndrimin e ti dhe versionin e ti sa i përket qoftë dyshimeve të ngritura nga SPAK, por edhe për të ndihmuar, si pas Zotit Veliaj, pikrish hetimin që SPAK po bën lidhje me inceneratorin, me aferën e inceneratorit Tiranës. Në fakt, burime duhet theksuar jo zyrtarit prokurisë posaçme, ka bën me dije se nuk bëhet fjalë për një paraqitje vullnetare, por ardhja e Zotit Velie ditën e sotme ishte pikrisht një përgjigje pozitive nga ana e kryebashkiakut, por në zbatim të një fletirje, një ftese të bërë nga ana e prokurisë posaçme për paraqitjen e tij në SPAK dhe për të dhënë shpjegime gjithmonë në cilësinë e personit që ka DNI. Mami, më falë, por duhet të të presë pasi nëse duket edhe situata është tensionuar para Bashkisë së Tiranës, po hidhen bomba Molotov para forcave të policisë. Bashkia e Tiranës godina është rrethuar nga forcat e shumta të policisë, por me sa duket kjo nuk e ka penguar protestuesit të cilët të gjuajnë me bomba Molotov. Pra, situata ka precipituar, ndoshta disa minuta para nisjes zyrtare të saj, kupton që kjo është protesta e pesë në rad nga ana e opozitës. Sot ishte caktuar që protesta të niste në orën 16:30 kur dhe ishte parashikuar dhe mbledhja e Këshillit Bashkiak, por sikur se tha dhe Zoti Dorian Temeti, këshilltar bashkiak i djathtë në Bashkinë e Tiranës, u njoftua vetëm një orë përpara që protesta, që mbledhja e Këshillit Bashkiak do të mbahej online. Ndërkaq, pra, u njoftua vetëm një orë përpara, nisja e saj zyrtare ishte në orën 15, ndërsa ne nuk jemi lejuar. Pak më herë Zoti Temeti tha se dera e bashkisë është mbyllur dhe sikur sa i shprehu pretendon këshilltarët e djathtë nuk janë lejuar që të marrin pjesë në këtë mbledhje e cila zhvillohet online në drejtimin e kryetarit të Këshillit Bashkiak të Tiranës zonjës Kuko. Atëre, kjo është situata, kujtojmë që edhe protestën e kaluar që u zhvillua të premten pati momente tensioni, janë hedhur shtetër Molotov në drejtim të forcave të policisë, madje janë ndaluar dhe disa protestues për prishje të rendit publik, por që më pas
gjatë ditës së sot me dy protestuesit të opozitës të arrestuar në këtë protest, janë liruar nga gjykata e Tiranës dhe ata përshtatuar masa e sigurisë detyrim paraqitjes si dhe ndalimi pjesëmarrjes në protesta dhe tubime. Kujtojmë që protestat para bashkisë së Tiranës kanë nisur pa kohë më parë dhe gjithçka zëfill pas arrestimit të drejtorëve në bashkinë e Tiranës, të cilët akuzohen për atë që është cilësuar tashmë si dosja 5D. Le të dëgjojmë pak zotin Belind Këlliç, antar i kryesisë së Partisë Demokratike të Rithemelimit. Elektorale në 14 maj vitit 2023. Volli dhe përçudnoi Tiranën. Volli dhe përçudnoi qytetin e shqiptarëve. Ku është ai që ta para pak qasësh, që do të vinte deri në Këshillin Bashkiak? Hajde këtu takohu me këshilltarët bashkiak. Ku janë ndërkombëtarët që më shohin, që kanë 5 javë antarët e Këshillit Bashkiak të opozitës, që duan futen për detyrën e tyre, duan futen në institucion dhe nuk lejohen? Ku janë gjithë organizatat e tjera ndërkombëtare? Ku janë shoqëria civile? Sot nuk lidhen vetëm taksat e demokratëve. Vidhen taksat e çdo qytetari, demokratë, socialist, muslimanët, krishterë, ortodoks, bektashi, gjithë, me fe, pa besim në Zot, po na vjedhin gjithëve. Kjo betejë bëhet edhe për ju. Policë të nderuar, askush nuk ka asgjë me ju. Është në nderin tuaj të zbatoni ligjin dhe të kapni një hajdut e ta çoni para drejtësisë. Sepse do vendosni një standard që do i shërbej edhe fëmijëve tuaj nesër, edhe nipërve e mesave tuaj nesër. Nëse këtë gjë një zgjedhur demokrat, të çbërja Jon Veliaj, e çon në përmend në të ardhmen, vendi prangat dhe çoni para ligjit. Ligji duhet jeni barabartë për gjithë. Të nderuar qytetar, nëse ka ndonjë zyrtar, nëse ka ndonjë bashkëpunëtor të Jon Veliajit, nëse ka ndonjë bandit nga banda e shtabit elektoral 14 majit Veliajit, që mendon se ne do të rishemi, ja garantojmë se e kam gabim. O do bëhe drejtësi, o ne nuk të rishemi. Ne do t'jemi së rishku. Për folur, për vrasjen e ardit Gjokjajt, që ka 7 vite e gjysëm, që ka humur jetën nga këllë në shalës, dhe i shëfteke ati u përdor për t'i dhën jetë biznesit korruptiv të inxeneratorit të Tiranës. Ne do jemi prapu për folur për 6 milion euro që ka vjetur Veliaj me biznes në derën. Ne do jemi prapu për folur për bandën e 5D-s. Me vërtet sot që ne plasim, ta u janë Tusha, Marite Qato dhe Redimolla janë në burg, por janë një sërë drejtorës të tjerë që presin të akomodojnë ke shokët. Erion Rapaj, ne nuk të arrojmë, ti që pidhje e botat e kombinatit, ti që shkroje me asfaltin e lektorat dhe me asfaltin e fabrikës në krap, rrugët e Tiranës dhe të tërroje efektivisht prokurimin publike dhe fillin parat e pje vota, ti nuk do të falesh, nuk do të amnistosh. E Tom Gafsidhja, Alban Gopushi, banditi Zalherit Arben Majoku, të gjithë e keni vëndin aty ku janë banda tjetër, pjesa tjetër e bandës, ke 5D-ja. Por ja u garantojmë që bashkuar para drejtësis, krye mafiosi, kreu i bandës, pronari faktik inxeneratorit Tiranës, ne nuk të rishemi. Është rast unikal në Shqipëri, në Ballkan dhe në Europë, që një kryetar bashkie tregohet me kishë si përfitues i aferave korruptive, si pronar faktik i një sipërmarrje korruptive, si që është inxeneratori Tiranës, nga 2 vëndës kryeministra në radhë. Arben Ametaj, që e ka thënë me zë e figur, Erion Velia është pronar faktik inxeneratori Tiranës, dhe ka zë vëndës kryeministra aktuale, Belinda Balluku, që e ka thënë me shprezë me firën e saj, që këj një vit posën në interes në palës shtetë. Ku e ke njësin e zbatimit projektit? A i dëshove dhe ata, zot? A i ke dhëndje e spaku, zot, t'i puzin në burg, antarë dhe njësin zbatimit projektit? Kreun e kësaj organizatë dhe njësie, e cia nuk ndilet qëllimisht prej 3 vitesh, vetëm në njërë që ti të vjetësh, e duke vjetur parat e qëtarve, ti të zhvota dhe punet e qëtarve. Qëtarë në ruar, unë, Bedim Pëllici, ju ja fjallë, se para së të politikanë, para së të demokratë, jam një qëtarë dhe piri këti qyteti, kam
kam vendos jetojnë në qytet dhe nuk të ishem bashkë me ju nga jo kaos. Ne bashkë do ja dalim, o sot, o kur, fitore, fitore, fitore! Për shëndetje e qytetarë të Tiranës! Koqe fiksi! Koqe fiksi e Lion Veliaj! Unë jam një nga ta lepujt! Por ama, për pjesë në stanin e lepujt e si të ti! Por nuk për pjesë në stanin e ajdutve! Në stanin e mafiozve, në stanin e qingirëve, në stanin e peqirëve, për pjesë e qytetarët e Tiranës. Qytetarët e Tiranës, ne jemi këtu kundër kësaj bande mafioze, dhe këta qëllimisht në lëmë që të të zvaritemi, por unë mendoj se koha e fjalëve e kam mbaruar. Këta duhet të largohen, duhet të shpohen, nuk japin doreqen. Prandaj, edhe policia e qenit, tisëve e shmëndjes, të jetë me qytetarët. Qytetarët janë ata që do të aqonë mërtarat të kaos. Dua të kujtojnë të një shkanë tjetër, sa i bëri krasimin me lepujt. Lepujt, kam respektin më të madhë, sepse për gjitha kaqët ne jemi qytetarë dhe e ndjejnë. Lepuri lindë të tërë në vitë, edhe nga të tërë a i nga 12 krysh, edhe në vitë për 96 krysh. Ruajnë si do të shkënyre nga tjeta 96 krysh, ku të mbërë dhe shkurë, atje e këtë nëmi, edhe këta, do të shkënyre edhe këta krysh, këta lepurusha që ti i mendonë. Qytetarë Tiranës, ja ku është banda mafioze. Unë, ja ku e kam këtë vezën edhe t'ja u edhe atyre. Dhe meritojnë gjithë shka. Ne jemi këtu për fitore, fitore, fitore. Një përshëndetje për një del të vakati këtë Sali Berisha! Sali Berisha! Eterni! Eterni për të kuni! Po dëgjoni. Atëre vazhdo mbledhja e këshillit bashkiak në ndrejtimin e kryetares së këshillit bashkiak. Dhe sheferi nuk Romina dëgjoni. Kuptojmë që sot mbledhja e këshillit bashkiak mbahet online dhe sikur se than dhe këshilltarët e djathë pak më herë, konkretisht të zoti Teliti, ata u njoftuan vetëm një orë më parë se kjo mbledhje do të zhvillohej online dhe jo si zakonisht në prezencën e tyre fizike. Zoti Teliti më herët, para se të niste zyrtarisht protesta, tha se dera e bashkisë ishte mbyllur dhe ata nuk janë lejuar të futen brenda. Kështu që mbledhja e këshillit bashkiak po vazhdon me prezencën online vetëm të antarve të majt të këshillit bashkiak të Tiranës. Ndërkaq, sikur se kemi ndjekur dhe deri më tani, ka vijuar protesta, ka patur pak më herë disa momente tensioni në protestën e 5 përpara bashkisë të Tiranës organizuar nga opozita, nga Partia Demokratike e Rithemelimi, nga aty përfaqësues deputet Partisë Demokratike, nga Partia e Lirisë, antarët e djathtë të Partisë Demokratike, po ashtu edhe këshilltar nga Partia e Lirisë, por jo vetëm, edhe nga Alianca për Mbrojtjen e Teatrit, janë ata të cilët kanë organizuar dhe sot këtë protest e pesta që vijon para bashkisë Tiranës. Më herët kemi parë edhe, pra sikur se thash, situatën e tensionuar, janë hedhur bomba Molotov dhe ty muese në drejtim të godinës së bashkisë Tiranës, e cila edhe sot është rrethuar nga forcat të shumta policie.
ndërkaj që janë vendosur dhe barikada metalike të vendosura në tokë dhe që e kanë rrotulluar këtë godinë. Protestuesit kërkojnë dorëheqjen e kryetarit të Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj dhe kjo protestë ka nisur pas arrestimit të disa drejtorëve në Bashkinë e Tiranës të akuzuar se të përfshirë pra në aferën korruptive dosja 5D. Sistem që sot Erjon Veliaj ka dhënë një dëshmi të gjatë për herë të parë në prokurinë e posaçme për gati 8 orë, ai është pyetur aty për llogari të aferës e inceneratorëve, me gjitha të shumë pak ka zbuluar Erjon Veliaj pas interesimit të vazhdueshëm të gazetarëve, ai ka thënë se në respekt edhe të sekretit hetimor, pra të se çfarë ka më kanë kërkuar agjentët e Birosë Kombëtare të Qenit, unë nuk mund të zbuloj para jush se për çfarë janë pyetur, me gjitha ta i tha se ndihem i lehtësuar, ndihem më mirë dhe tashmë duhet të shkoj, tha Erjon Veliaj, tek mbledhja këshilli bashkiak e cila kishte filluar pa pranin e ti. Kjo është situata, atër është antarit që një bashkjak të Tiranës, një ku Ilir Ali Mehmeti, gjëmë për disa qasë. Se ishte me maskaj, jo atë mund se ishte me maskaj, ishte me maskaj, aty di mirë, asaj përta asaj godine që romi rusi korupcionit, e di mirëj akun, e di mirë e dim dhe me, sa herë hymë aty brënda, frika më e madhe është mos infektohesh nga i virus korrupsioni. Se vetëm për atë hyet aty brënda. Po kishte qenë kaq shtrim ky njeri. Ky Erjon Veliaj, që ishte mësu rahat, ishte mësu i qetë, që njerëzit vetëm ta respektonin për ai drejtën e tij. Nuk është mësu as të thojnë hajdut, kur Zoti Blushi shkoi dhe i çoi pranga 10 orë. Nuk pati mundësim asë një loj për bale. E tanina thot që bashkëpuntoraj, bashkëpuntor me kë, me ato që arrestuan, apo me ato që i arrestuan ata bashkëpuntore dhe ti. Në gush dhe në shtator i kulturi e Erjon Veliajs. E mbani mund apo jo që i kulturi, ju mu dhe sekuestro, ati incinerator, nuk e di se që sekuestrua të, se të s'ka zgjë, është bosh. Në 10 orë, ja arrestuan krahët, ta ulan tushën. Në mars, ndërkohë që ishim në këshillin e fundit bashkjak, ja arrestuan live drejtorët e tjerë. Dhe ku ishte ai? Ku po shihej ai? Ai kampion i debateve që zgjon një herë vetëm debatet me Lind Fleshin. Ai kampion i drejtësisë që shkon atje ku i çojnë 3 fletë thirrje. Dhe thot shkolla me kom të mija, po pa tjetër se do të rishin ato për ndryshë. A i që të zbunzon të asin shilë, a i që të zbunzon të i përgjie shilët, kur ja kërkoj 21-22 shiltarë, 7 forca dhe ndryshme politike, hajde pare që të pare njerëzët tjerë. Këtu zbunzon a i zbunzon vedo me këta njerëzët me maska, me këta njerëzët që kanë frikë, vetëm vrapa dyrve të bitume dhe zinqirë. Po e dini ju qëfar do të thot, do të mbyllin në dertë pinduar dhe me zinqirë policia shtetit, e dini ju apo jo që do të thot? A i është mbyllur atje me zinqirë me dertë pinduar. Thejnë kja bëjmë qepin, dertë pinduar dhe zinqirë dhe talon. Dhe këta, qytetarë tjerë veshur me uniformë sot këtu, nuk janë tarë një kujonë. Janë ato aty mbrapa që zguzojnë e fshien basyre. Me frika sakët e kemi. Nuk e kemi me njërë se kuzishëm. Fitore, miqë e miqë të roni në kamër. Fitore! Të dashur, që të starë, të dashur, të dashur gjithem dhe vajza, të cilët kini ardhur sot në këtë protest të disatën rath por të protestuar kundër një krye hajduti, kundër një krye banditi që doni sot me mbathje dhe mbushura nga dyret e spakut. Shkrim e kush
që nuk guxon të vijë të përballet me popullin dhe përdor këta djemë dhe vajza të policisë për të përballur në vend të tij. Ne nuk kemi asgjë me ju. Ne kemi me korrupsionin. Ne kemi me mafien e inceneratorëve. Ne kemi me organizatën kriminale 5D, e cila sot fshihet mbrapa jush. I bëjmë thirrje e për të disa herë e jo veriet. Mos u fshi mbrapa këtyre djemve, se nuk ka zot që të shpëton. Nuk ka zot që të shpëton nga populli, nuk ka zot që të shpëton nga zemërata e popullit. Kam edhe një thirrje për drejtësinë e kapur, që sot do të kishte hedhur pranga të zyrë këtij krye mafiozi. Bomba me drejtësi me regjim. Për sa kohë ju nuk kryeni detyrën tuaj, do të jemi ne që do ta arrestojmë, që do ta ndjekim këmbë këmbës Erjon Velien dhe do ta kapim për zverbu, për ta futur në atëmrin ku ai e meriton. Sot ne jemi këtu për të treguar edhe një herë që ne nuk të rrishim. Ndaj mos e provokoni popullin. Boll ka dhuruar këtë popull, i cili vjen çdo ditë, i cili zhvatet çdo ditë, i cili dhunohet çdo ditë, dhe ndërkohë Erjon Veliaj bërth me makina luksoze sa një zyrë të tjetër. Është dita e fundit që ne po e paralajmërojmë. Jo Erjon Veliaj, por Erjon Veliaj në burg, Edi Rama në burg, nuk ka ikë dhe kur nuk do t'i ne t'i ikim asë nga Shqipëria, nuk do t'i ne asë të aratisën. Do t'jam se të estrojmë dhe në shqindakin e fundin që i kam vjenu këtë popullit. Ato paraja të popullit, Erjon Veliaj në burg, parat e tyre do e marë popullit, shto që darë do paguet. Erjon Veliaj, po të paralajmërojmë nga të sheshë. Bëj kujtes nga këta qytetarë të lirë, nga këta qytetarë të ndershëm, nga këta qytetarë kurajos, nga këta qytetarë të ima, durimi i të cilëve u ka ardhur fundi. Më populli nuk më të duroj tiranin, jo me një gardë politës, asë me dy, por dhe me një mi, populli do triumfoj dhe ti, bashkë me Edi Ramën, do përfundosh aty ku e ke vendit. Erjon Veliaj në burg, Edi Rama në burg, faleminderit. Përshëndetje qytetarët e Tiranës. Atëherë, ndërsa vazhdojnë protesta para bashkisë së Tiranës, sikurse e shohim, kryetari i bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj ka hyrë tashmë në godinën e bashkisë menjëherë sapo ka përfunduar dhe dëshminë e tij të gjatë në prokurorinë e posaçme. Zoti Veliaj është bashkuar mbledhjes së Këshillit Bashkiak të Tiranës, e cila sot po vijon online. Është edhe për shkak të situatës paralajmëruar se do të ketë një protestë, ka një ndryshim të agjendës dhe këshilltarët e djathtë kanë shprehur shqetësimi pak më herët para medjave se nuk ishin njoftuar se kjo mbledhje sot do të zhvillohej online. Ata thanë se kur janë paraqitur në bashki, dera ka qenë e mbyllur. Pra, Erjon Veliaj është bashkuar mbledhjes së Këshillit Bashkiak, e cila sot vazhdon online vetëm me prezencën e këshilltarëve të majtë, të cilët nuk janë të pranishëm fizikisht në bashki, por prania e tyre është online për të vijuar mbledhjen e radhës ku diskutojnë të grupit të Partisë Socialiste dhe ish kryetari i PD-së Tiranës Tomor Malasi dhe në një kohë shumë të shkurtër kryetari i bashkisë nderohet gjithashtu me një rrugë, sepse këta mirë që vrasin tanët, këta nuk nderojnë as të tyre, sepse nuk kuptojnë nga kodet, nuk kuptojnë nga nderi, nuk kuptojnë që do të thotë kesh një memorie kolektive në qytet. Dhe ku shikon se si vinë me Mercedeset e tyre nga 100.000 euro, si në spak apo këtu, ti kuptojnë që kjo është një betej civilizime, shkjo nuk është një betej mes majtës dhe djatës. Po e filloj nga, duke i kërkuar ndjesë për vonesin, më mori pa ko rruga, nga spaku këtu, pata sot një mundësi të jashtëzakonshme për të qenë spak, një mundësi të shkëlqyer për treguar punën e kësaj bashkie, dy kolegëve hetues, dhe spari dola me një ndjesi krenarie që forca jon politike po bën institucion. Pash një organizatë disiplinuar, pash një organizatë të mençur,
pash staf të Republikës së Shqipërisë, se SPAKU nuk është i Hasmit, nuk është Gestapo, janë staf i Republikës së Shqipërisë, që me votën e Partisë Socialiste dhe me buxhetin e Partisë Socialiste ka arritur të ndërtojë një institucion për të pasur zili. Takon njerëz të përgatitur me pyetjet, që njohin kronologjinë e ngjarjeve, që bëjnë pyetjet e sakta, që duan të sqarojnë shapin nga sheqeri, çfarë ishte ajo pjesë që unë gjeta në këtë bashki e Lul Bashës me 37 euro tonë dhe s'po akuzoja të sepse ishte në fakt projekti i IFC-s dhe i Bankës Botërore, si u ndërprerë ai projekt, si ishte komplet tjetër oferta e pakërkuar që Tirana paguan 29 dhe jo 37 euro tonë. Sigurisht që të gjithë janë të qiqarë që Tirana është sot ku e ku më e pastër. Ne kemi gjetur një Tiranë që këta që këndojnë si Gjeli, Majpleut e kishin mbushur plehë gjithë Tiranën. Dhe këta i ka marrë malli për kioska, këta i ka marrë malli për parku Rinia që qelbe era urin. Këta i ka marrë malli që të lozin bilardë në bilan, mbi fekale. Këta i ka marrë malli me ndërto ku të urun sheshin në përreth sheshit Skënderbej, apo në çdo hapësirë publike si që ka qenë liçeni i Tiranës ku na u desh qenë fillim. Ju kujtoj që këta janë të njëjtët njerëz që merrin pistoleta me vete kundër këndit lodrave. Dhe sot janë stan me lepuj. Dhe po të shikosh vija tani në sheshin Skënderbej, mbushur sheshin me turist dhe fotografon të këta në 2024 që kanë nostalgji Shqipërinë në 94-s. Po a them qartë, Shqipëria dhe sidomos Tirana e 94-s nuk do kthehet më kur pas. Nuk ka asnjë shans. Jo në paralele edhe në palestër, po edhe në majt Himalajës të shkoj, ai që ka lepurin bark dhe jo të balkonit të shkolla Kosova, që me gjera fjala donde ta bënte pallat shkollën Kosova. Ata nuk kanë që bëjnë Tiranës. Unë jam këtu i zgjedhur nga qytetarët e Tiranës, ju jeni këtu shumica dërmuese e zgjedhur nga qytetarët e Tiranës dhe ju garantoj që kur të shkruhet historia e këtij qyteti, do ngelen veprat. Këta çapa çulët me Molotov që janë një imitim shumë i dobët i fanatikëve dhe i ultrasve të Tiranës dhe të Partizanit, nuk ju afrohen për kreativitet, se kreativiteti i tyre është bajak. Këta nuk kanë vend Tiranë. Huri, zjarri, litari, vrasja njerëzve si Remzi Hoxha, përbuzja e aktivistëve politikë si Tomor Malasi, mungesa respektit për Ali Ahmetin dhe mungesa e dinjitetit dhe dëmshurisë. Për ata që janë sot në nevojë ndihmës ekonomike, i kanë çuar nga humbja në humbje. Kështu që ftesa ime për ta është shkoni nga humbja në humbje pa humbur entuziazmin. I ka mundur 3 herë Edi Rama dhe Partia Socialiste, i kemi mundur 3 herë ne dhe Partia Socialiste, dhe nuk do ndalen humbjet e tyre se ata nuk kanë asnjë ide për të çuar vendin përpara, asnjë propozim se si Tirana mund të zhvillohet më shumë, të marrë edhe një titull tjetër, nga i rinisa i sportit edhe B40-a dhe i Mezdeu të bëhet edhe diçka tjetër. Nuk e kanë ata këtë fantazi. Ai që humbi me 60.000 vota, më keq se dhe Lul Basha tek bashkia e vogël, ka qenë drejtori këtu në bashki. Nuk mbaj mend të jetë shquar bashkia për një aftësi të madhe, përkundrazi, letargji, plera, llum, logje, tavla, domino në bashki. Në gjithë këto punë të jashtëzakonshme, edhe në gjithë këto kantiere, nëse dikush ka probleme me drejtsinë ose duhet të sqarojë gjëra me drejtsinë, do duhet ta bëj këto me ato institucione që ne ju kemi dhënë bekimin, buxhetin dhe mbështetjen politike për ta bërë. Unë bëra eksaktësisht këtë sot dhe ndëjta me kolegët aty për t'ju përgjigjur çdo pyetje, për t'ju përgjigjur çdo pikë pyetje dhe për t'ju përgjigjur çdo situatë pse i kemi marrë ato vendime. Nëse dikush ka gabuar në këto vendime për të pastruar Tiranën, duhet mbaj përgjegjësi, por që Tirana sot është më e pastër, kjo nuk ka pikë dyshimi. Kjo nuk ka pikë dyshimi, Tirana sot është më e pastër. Ndaj edhe për gjitha këto arsye, unë ftoj Këshillin Bashkiak të fokusohet ke puna dhe jo ke dhuna. Unë ja po jam këtu sot, le të rrin lepuj ditën natën, nga Bashkia e Tiranës nuk na heq askush përveç popullit Republikës së Shqipërisë që banon dhe voton në Tiranë. Ata që janë frikacak janë ata që nuk shkojnë SPAK. Nuk shkojnë SPAK. Dhe ju ftoj të gjithëve të mendoni një gjë shumë mirë. Thoshte Roosevelti, mos na gjykoni vetëm për punët që kemi bërë. Po na gjykoni dhe për reputacionin e armiqve që kemi krijuar. Ne kemi bërë punë të mrekullueshme me votat e Këshillit Bashkiak. Kemi menaxhuar krizat të jashtëzakonshme me votat e këtij Këshillit Bashkiak, menaxhuam pandeminë, menaxhuam tërmetin, jemi sot ku kemi krijuar lagje të reja dhe në fshatin qytet të jashtëzakonshme për të kaluar këto vështirësi. Kemi sot një vlerësim spektakolar nga turizmi botëror, 365 ditë turizëm, nuk ka ditë në Tiranë dhe sot sheshi është i mbushur me turistë dhe janë një minorancë, ata nuk mbledhin dot më shumë se turistët, imagjinojnë mbledhin më shumë se sa shqiptarët. Dhe prandaj ka braktisur popull, jo vetëm ato 60.000 vota
shuplaka që i than ti ju s'keni punë bashki. Po kjo sjellje rrugëshorore, kur ti nuk lejon gratë këshill bashkiak të futen bashki, kur ti dhunon policin dhe prek uniformën, kur ti që me deme ke hallin e teatrit, që s'ishte monument kulture, i hedh molotov kësaj ndërtese që është monument kulture dhe nuk është pronë e Rion Veliaj. Kjo është pronë e gjithë qytetarëve të Tiranës, është shtëpia e gjithë qytetit. Shumica e fëmijëve të atyre kanë ardhur këtu te kryetari i bashkisë. Shumica e fëmijëve të atyre, ata që janë me 10 kanë marrë bursë dhe po shkatrojnë shtëpinë e qytetit. Unë jo vetëm që nuk dorëzohem, por do punoj akoma më fort. Jo vetëm që e shijova vërtet si një eksperiencë profesionale mënyrën se si komunikova me kolegët e Spalku dhe sa disiplinuar dhe të përgatitur ishin përfaqësuesit të asaj organizate, po unë dua të inkurajoj Altin Dumanin, skuadrën e tij, të dy sektorët dhe të korrupsionit dhe të krimit ecni vetëm përpara. Ne mund të mërzitemi kur ka kolegë që ka nevojë të sqarojnë gjëra, po vetëm duke i sqaruar dhe vetëm duke ecur përpara mund ta zhvillojmë kombin. Ashtu si Tirana, si Shqipëria janë bërë sot lajm botror për këto arritje, është vetëm çështje kohe që ajo që është bërë lajm kombëtar për mënyrën se si Spaku ka rritur pritshmërinë dhe besimin e publikut, të jetë gjithashtu dhe ai lajm botror për një Shqipëri që të gjitha institucionet i ka që godasin lart edhe që kanë ambicie. Kështu që nëse janë burra këta që flasin për ditë, letë zbresi nga balkoni Saliut shkojnë Spak, letë zbresi nga paralele e Lirë Medat shkojnë Spak, po këta nuk janë burra, këta nuk kanë asnjë burrni, nuk kanë asnjë nder, dhe vendimet më të rëndësishme për të respektuar këta njerëz qytetit, apo dhe për më të doptit që ka nevojë për këtë ndihmë, janë sot duke i sabotuar me këtë rrethim qesharak dhe me këtë inkuizicion patetik. Dhe kur them që duhet jemi krenar, jo vetëm për punët, po duhet jemi krenar edhe për çfarë kemi arritur, se si e kemi mbledhur gjithë llumin bashkë, është aftësia e jashtëzakonshme ta mbledhësh gjithë llumin bashkë. Mjafton të shikoje dje emisionet e lajmeve dhe ti kupton që një nga meritat tona më të mëdha është se kemi bashkuar kundër nesh të gjithë llumin. Secili prej analistëve ka kërkuar diçka në bashkinë e Tiranës. E di ai çka ka kërkuar Ben Reli për atë portalin që nuk jepet leje në kopshtin zoologjik. E dia i tjetrin që ka kërkuar për sondazhe që nuk i bën dhe faturon shifra të panevojshme. Dhe kurse duan Kosovë në Shqipëri e shohin akoma më përbuzje. Dhe prandaj vlerësohet Tirana edhe në Kosovë, se njerëzit më të poshtër që ata i kanë përzën nuk qasen në bashkinë e Tiranës dhe nuk kanë pik aksesi. Ai që ka ndërtuar pallat në mes bllokut e ka shumë kollaj të bëjë emision se ky kryetar bashkie nuk e lë më të bëjë një pallat mes bllokut duke ia vjedhur motrave saleziane, motrave fetare tokën e vet. Kështu që asnjë mos ket asnjë iluzion. Secili prej maskarëve që është aty përballë ka interesin e vet, ka fundshpinën e vet interes. Nuk i qan halli as për pastrimin, as për ndërtimin e shkollave, po ka vetëm një llogari. Unë llogarinë kam me qytetarët e Tiranës dhe unë jam krenar që shumica dërmuese e llumit analistëve, që nuk kanë qenë mentorë askujt, që nuk i kanë thënë bravo askujt, që nuk kanë rritur asnjë talent të ri dhe t'i thonë ej, ec përpara, shkëlqej, jam krenar për ty, jepi. Po përkundrazi, sa shohin dikë, keni parë burra nga 55, 60, 65 vjeç rrinë natën televizionit sikur janë te peshqira, sikur kur shikojnë Pornhub dhe të eksituar se ata pitbullat shqyejnë çdo gjë të re që kalon përpara. Kështu që jam krenar për punët dhe jam krenar për gjithë llumin e bashkuar kundër nesh, se njerëzit e drejtë vlerësojnë jo vetëm çfarë punësh kanë bërë, po dhe sa kanë inspiruar armiqt dhe fundrinat e këtij qyteti të bëhen bashkë sikur më përpara. Kanë harruar gjithçka kanë thënë për njëri tjetrin, vetëm të bllokohet e mira, vetëm të bllokohet puna, vetëm bllokohet progresi. Tani pa humbur kohë, di që i tha me të drejtë Andi Shumicën gjatë kohës që unë isha po vija këtu nga Spaku për në bashki, dua që të kaloj shumë shpejt. Vendimet janë vendime shumë të rëndësishme, duhet të ndihmojmë blok ndihmën e 6%-it. Ata stani me lepu që është aty jashtë, ra pandemia nuk ofrua një pjatë supë, ndërkohë bencat 100 mishë e kishin sot për të ardhur për protest. Kur ra tërmeti nuk falen një nga banjot e macëve tyre. Kjo është e bashkia, kjo është e shteti, kjo është qeveria, kjo është Edi Rama, kryeministri dhe Partia Socialiste që i dha dum këtyre gjërave dhe që vazhdon të japi dum edhe për ata nevojtar të fundit të mbetur në këtë situatë. Dhe shumë e rëndësishme që projekti UNAZ-s të vazhdojë. Unë e kuptoj pse vjen Çuni Fariut, Goca Argitës, Goca Safetit.
se humën reputacionin e tyre ke një pjesë unazës ka Astiri. Jo po vije kuqe, jo po vije verë, po u bë Astiri. Është tritur vlera pronës dyfish në Astirë. Dhe kalohet shumë shpejt nga pallati me Shigjeta në drejtim të juglindjes dhe terminalit lindor, fal asaj pune që u bë nga kjo bashki për të shmangur dërtimet pale dhe për t'i kompensuar. Të njëjtën gjë po bëjmë tani tek kodra e Priftit, edhe tek fusha e Druve, në 104 dhe në Laprak, ku janë tre lote të autostradës. Faleminderit nga zemra qytetarëve që kanë firmosur kontratat me bashkinë, që data të marrin një shtëpi, se s'është faji i tyre që Saliu i tha kjo është Zvicra, piramidat edhe ndërton akset e rrugëve, s'është faji i tyre. Ne do t'ju japim atyre një shtëpi dhe kanë firmosur kontratat që duhet i miratojmë sot, që pastaj edhe rrugat bëhet, po dhe njerëzit të trajtohen me respekt, jo si këta telendarët që kemi këtu që i kujtohet që u bën Romve tek pallati me Shigjeta, kur erdhan ministria e gjeta gjithë kursin aty, kishin nxjerr aty. Dhe ju kujtohet si dogjën Romët natën tek fillimi bulevardit të ri. Ndërkohë kemi bërë bulevardin e ri, kemi sistemuar këto komunitete nomade dhe kemi arritur që të prodhojmë pjesën më të madhe ta çlirojmë për Arëshën, pjesën më të madhe të autostradës, siç do të bëjmë edhe me këtë vendim për pjesën tjetër. Ndërkohë 26 familje kanë pësuar dëme në Orendi dhe pajisje shtëpiake si pasojë e zjarrit. Ndihmën kundër zjarrit nuk e jep dot ai që vë zjarrin. Dhe qytetarët e Tiranës e dinë fare mirë që ata se molotovët nga PD-ja vinë, se i kishin deri di që digjin njëri tjetrin. Ata që djegin shpinën e tyre nuk do ndërtojnë dot shpinën e dikujt tjetër. Kjo është bashkia dhe ky është vendimi që propozoi sot për 26 familje që për zjarr dhe incidente të ndryshme kanë humbur orendit që i paguan sot bashkia e Tiranës. Ndërkohë kemi disa vendime për miratimin e emrat të rrugëve, ndërkohë që dhe t'japim llogarisë sepse godina e mbyllur u hap ka për rajon Velin dhe nuk hapet për qytetarët bashkëtar. Dhe t'vijë drejtuesi policisë, ai që ka gradë madhore, dhe t'japim llogarinë se ne qytetarët presim tu jashtë për të rrëfundur në zyrën tonë këshillit bashkëtar, ndërkohë që rajon Velin si hapet dera. Në këtë godinë të bashkisë Tiranës, derisa rajon Velia dhe për pak ditë apo javë ta ketë mandatin, ka drejtuesi zyrën e tij. Njëta gjë vlen edhe për qytetarët bashkëtar, pavarësisht forcave politike. Çdo kush prej nesh derisa të ketë mandatin e qytetarit, kemi drejt të hyjmë dhe ne në godinë. Daj zonja dhe zotrin një bëndirje e policisë shtetit të hapi rrugën për qytetarët bashkëtar. Jo për qytetarët, qytetarët do protestojnë bëjnë punë e tyre. I bëjnë dhire të redusit policisë vetëm për qytetarët dhe zjedhur të në lejojnë të futemi brënda. Ta heqin zinxhirin e derës, ashtu si që aoqin zinxhirin e derës, për të futë e romelia e zyrën e ti, ashtu të kemi dhe ne mundësin, qytetarët të futemi në zyrën tonë. Dhe t'jamin disa përgjigje, do nësa i nuk i do balë për balë, sy, të pak të t'jamin shumë si që dashka i, në rjetët sociale, da i mithin e kërshëtarëve, të gjithë kërshëtarët, të bashkohemi bashkë, dhe të shkojmë drejt erës, për të fundur në godinë e këshqinë bashkan, në syra dhe këshqinë. Të i mithin e policisë shetit, nuk kemi gjë me ju, këtë kire i me vend vetëm për qytetarët, nuk ka lidhje qytetarët brenda të bashkisë, ju e qartësoj të gjë, por ju keni të tyrën, si qëta me rovelit të të brenda, keni të tyrën që dhe njëtë në zjedhur të bashkak, të në lejonit të të brenda, e qartë dhe e thjeshtë. I me tira të retorit policis ku shëndet, dhe të dalin të paranesh, dhe të hapin kordonën e policis për qytetarët bashkak, e për zërisë jo për qytetarët, për të qytetarët, si që hapi kordoni për Romeli, hapi kordoni dhe për qytetarët. Le të vinë drejtori policisë. Popo, ne ju se të këpini frikë atë gjë, përka ka ojë njërë të njërë,
Drejtor, afro. Si çleri on veli të futet brenda në zyrën e tij, dhe ai ka drejt futet në zyrën e tij, ashtu kemi edhe ne drejt futemi në zyrën tonë. Çfarë është kjo? Dobjo standardi policisë shtetit. Lejoj kryetarin e bashkisë, po nuk lejoj kryeshtetarin. Drejtor afro, drejtor, hap rrugën. Skandalon. Drejtor afro. Drejtor, siç me të drejtë Lerio Velia të futet në zyrën e tij, na lejo dhe ne këshilltarët të futemi në zyrat tona të qytetit bashkiak. Ai u fut në zyrën e tij, ne të futemi në zyrat tona. Siç e hapët bashkim për Lerio Velin, hapen edhe për zgjedhurit vendor. Drejtor, mos rrim brapa, të lutem me ju e kam, drejtor. O drejtor, këtej, këtej, me ju e kam, ka mundësi të afrosh, lutem. A ka mundësi të afroni? Se fshirin mbrapa skafandrave. Dini këtu për para, jep një logari. Pse Rion Velia i futet zyrën e ti dhe ne jonë zyra tona? A e mbyllët bashkim për gjithë? Apo u hapka si pas dëshirave të njerëzve? Qa janë të standarde? Përshet turp shumë dhe turp gjithi. Skandalozë. Si që shikoni, Mos u shtyri. Si që shikoni, Një sekund sa të bëjnë gati. Po. Një sekund. Afro pak mirë folin Anton. Gati. Hajde pas. Siç e shikoni, Erion Velia disa minuta më parë është futur në zyrën e tij. Policia e shtetit, e cila bllokoi godinën e bashkisë, duhet ta kishte bllokuar për këtë. Për gjithë të zgjedhurit, si kryetari bashkisë, ashtu dhe këshilltarët. Por kur kryetari bashkisë mbaron maratonin e tij tetorarshë në SPAK, dhe i teke të kthehen në zyrën e tij, policia e shtetit bëhet polici pushteti dhe e presin atë me lule. Ndërkohë që ne këshilltarët bashkia kemi këtu 1 orë gjysmë, 2 orë, që presin të futemi në godinën e bashkisë në ambientet e këshillit bashkiak për të marrë pjesë në mbledhje edhe online, ashtu në shkeljet ligjit që bëjnë ta. Neve nuk lejohemi dhe përballemi me kordonet e policisë. Kjo është policia e pushtetit që nuk jep kushtetut, që nuk jep ligj, që nuk njef moral dhe që njef vetëm interesa dhe urdra politik të drejtuesit lartë qeverisë dhe të bashkisë. I bëj thirrje drejtuesit policisë të Tiranës dhe drejtuesit të tjerë që janë këtu të hapin kordonin e policisë vetëm e përsërisë, vetëm për këshilltarët bashkiak, jo për qytetarët. Ama ne këshilltarët kemi të drejtë, se po zhvillohet mbledhja antiligjore online tashti, ku Erion Velia po ciceron se si ka raportuar dhe shitur miqtë e shokët e ti në SPAK. Duam të hymë dhe ne brenda, në ambient të këshillit bashkiak, me infrastrukturën e duhur për të diskutuar dhe për të folur për hallë problemet e Tiranës. Për të gjetur... Ka rënd të fikë një polici. A vaj doktor. Shkur doktor i mirë. Po. Si pas ka rënd të fikë një polici. Hape. Kaluni doktorit, japi dipa, turp, në këtë...
pakta deputet. Atëherë ka patur pak minuta më herët, sikurse ndoqëm, ka qenë këshilltari i djathtë i bashkisë Tiranës zoti Dorian Teliti, i cili i ka kërkuar llogari drejtorit të policisë Tiranës që përse ka lejuar hyrjen e Erjon Veliajt në godinën e bashkisë së Tiranës dhe nuk lejon këshilltarët e djathtë. Ai ka kërkuar disa herë drejtorit të policisë që t'i lejojë të futen brenda vetëm ata, pra vetëm këshilltarët e djathtë të futen në bashki për të vijuar dhe ata mbledhjen e këshillit bashkiak, i cili, sikurse e kemi thënë dhe po e shohin, vijon online dhe jo qytetarët të cilët janë të pranishëm në këtë protest. Pra, disa herë, Dorian Teliti i është drejtuar duke e thërritur drejtorin e policisë dhe më pas ka sqaruar situatën për mediat, se çfar i ka kërkuar ai, pra pse e ka thirrur drejtorin e policisë Tiranës. Mirë, situata vazhdon, është kjo që po shohim në këto momente, paralelisht, ndërsa vazhdon në protesta, kryetari bashkisë të Tiranës, si cili është bashkuar më vonë mbledhjes online të këshillit të bashkjak, vazhdon të flasë para antarve të këshillit të bashkjak. Ndërkaj, shohim që është e pranishme dhe një ambulancë. Atëre, nëse është Anesti Bajramema për të na sqaruar se çfarë po ndodh. Anesti? Po, Pruna, të dëgjoj. Atëre, çfarë po ndodh në protest? Ka pas një incident me një efektiv policisë që ishte i vendosur para bashkisë së Tiranës, të cilit i ka rënë fikët dhe doktori Ilir Alimemeti ka dhënë ndihmën e parë. Doktor, çfarë ka ndodhur me policin? Ju lutem. Për këto gjëra ne nuk komentojmë. Çështje shtetësore. Doktor Alimemeti ka dhënë ndihmën e parë, por nuk do të shpjegoj më tej se çfarë ka ndodhur me policin për të ruetur dhe sekretin e policit për smundjen që mund të ketë pasur apo të gjithë nëse ka pas një moment të fikti ndaj të për policin i cili ka qenë prej disa orësh kujtojmë në diell dhe në pritje të gjithë protestës të mbarvajtjes të gjithë protestës e cila ka nisur prej orës 16. Ndërkohë, Bruna, është sot Teliti sërish i cili do t'japi deklaratë për media. Pasi ende nuk ka mundur që këshilltarët e bashkisë të futen brenda bashkisë së Tiranës. Drejtuesit e lartë rinë në hije dhe vendosin policët në rreth parë. Policë pa fajshëm, gjerësa atyre t'u bien të fikat. Ky është keq trajtim dhe ky është abuzim me pushtetin. I përsëri si bëjnë thirrje policisë shtetit dhe policisë bashkiake të hapin kordonin për këshilltarët bashkiak. Si që Erjon Veliaj ka të drejtë të hynë zyrën e ti deri ditën që do japi dorëheqjen, ashtu kemi drejtën e të hymë në zyrat e këshillit bashkiak deri ditën që do jemi në këtë funksion. Mjafti keq trajtuat njerëzit dhe mjafti rat të fikët policia këtu në mes sheshit. Dhe i përgëzoj dhe protestusit paqësor, të cilët i hapët në rrugën ambulancës duke treguar njerëzillikun. Bravo. Dhe duhet treguar tu që ne jemi në interes të vetëm të qytetarëve të Tiranës dhe gjithë Shqipërisë. Nuk jemi këtu për të luftuar me policinë. Nuk jemi këtu për të luftuar me policë të ndershëm. Jemi këtu për të bërë betejën tonë demokratike me kryetarin e bashkisë, sepse ai është drejtuesi politik i grupit strukturuar kriminal financiar 5D që ka vjedhur 30 milion euro në Tiranë. Ai është firmtari i aferës si senatorit Tiranës që ka marrë 130 milion euro deri sot. Dhe ai është firmtari i shumë aferave tjera që ne do të zbardhim dita ditës. Ndaj drejtora mos vini në hija. Vini në dia siç keni vënë policët shumë të fikët. Dhe hajde tu hapni kordoni për qendrën bashkiak. Mjaftu shëz brapa. Kjo është realiteti, kjo është Tirana. Tirana 2024, ja kush është? Tirana 2024. Dhe i drejtohet nga zyra ti lart, më thonë që i drejtohet protestuesve, ata janë stan Lepësh. Lepur është ai që fshihet në zyrë. Lepur është ai i cili anullon mbledhjen zyrtare, ballore, fizike të Këshillit Bashkiak. Nuk jemi në Lepi këtu. Ne jemi këtu dhe jemi në kryet e tyre sonë. Është ai që i fshihet Këshillit Bashkiak, është ai që i fshihet drejtësisë, jo ne. Ai ka frikë të përballet me ne. Jo ne me atë. Kështu se kush janë Lepuj dhe kush janë Luanët, këtë popull e ka qartë, që këtu janë qytetarët dhe atë janë pushtetarët.
thonë ata që duan lirin, atëherë ata që abuzojnë me lirin. Këtu janë njerëzit e vjedhur, atë janë grabitçarët, atë janë vjedhësit. Dajti, lejnë këto batuta të varfra. Batuta 4 klasë shkollë dhe të hapin derën dhe të badafaqohemi atë si burrat. Të badafaqohemi si qytetarë me idetës që gjithë se cilës palë për të gjetur të vërtetës se çfarë ka ndodhur me paratë e Tiranës. Se ku kanë shkuar ato, në xhepat e kujt janë ato, dhe t'i kthejmë në xhepat e qytetarëve të Tiranës dhe të ekonomisë tonë. Ne nuk dorëzohemi, ta harrojnë që ne do dorëzohemi. Jo sot, po kur s'do dorëzohemi? Petët e lakrorit janë hapur, kutia Pandorës është hapur, me batuta dhe me barsaleta, nuk shtyhet më. Ikën ato kora, sot janë kora të vërtetës, dhe sot është koha që qytetarët e Tiranës të marrin drejtësi, të dinë të vërtetën dhe të bëhet transparencë. Pa i lepuri aty brenda, që na quat gjithën e lepuj, kry lepuri Tiranës është atje. Dhe stani me lepuj e ka atje, që bën bledhjet online dhe nuk ka kuraj të bëlla faqohet, fizikisht me ne. Qëfar të i bëjmë atje, kush ka fringa, unë, nga Tedi, nga kush ka, nga Iliri, nga Ilda, nga Beti, nga Silve, nga kush ka fringa? Qëfar frike ka i që neve duham një bëlla faqim normal në parlamentin e Tiranës. Turbi qëndron të mashtrusit, turbi qëndron të hajdutët, turbi qëndron të ata që abuzojnë me votën e shqiptarëve dhe të Tiranës. Turbi është brenda në kadyt, kurse ne qytetarët e ndershëm, që duam të vërtetën jemi tu, në rrugë duhet protestuar dhe nuk do rreshtim së protestuarit. Së pari, dua t'i uroj shërim të shpejt. Policit i cili unë mbi djejat pa qaste më parë, dhe të falenderoj të gjithë protestuesit që më vërinë shumë qytetare dhe humane, japën rrugën ambulantës për të transportuar në spital. Për fatë të keshë, që në gjarje të regojë dhe i herë, gjëndin e rëndë këndo dhe sot policia e shtetit. Me policë të pa ushqyer, me policë të veshur keq, të cilët humbin ndjenjat në protestë për shkak të korrupsionit. Ne jemi sot këtu në betejë. Mirë, vazhdon para Bashkisë së Tiranës, protestë organizuar nga Alianca për Mbrojtjen e Teatrit, nga Partia Demokratike e Rithemelimit, nga Partia e Lirisë, një protestë e cila në disa çaste, disa momente ka patur pak tension ku është hedhur, janë hedhur bomba molotov dhe tymuese në drejtim të forcave të policisë të cilat kanë rrethuar godinën e Bashkisë së Tiranës. Paralelisht me protestën, brenda zhvillohet online mbledhja e Këshillit Bashkiak vetëm me praninë e këshilltarëve të majtë, drejtuar pak më herët nga kryetare e Këshillit Bashkiak të Tiranës zonja Romina Kuko, por tashmë pam edhe zotin Erjon Velia i cili ka marrë ai drejtimin e mbledhjes së Këshillit Bashkiak të Tiranës. Ndërkaq sot Erjon Veliaj për rreth 8 orë ka dhënë dëshminë e tij në prokurorinë e posaçme. Ne do të analizojmë gjithçka ka ndodhur sot me protestën, me dëshminë e Erjon Veliajt në SPAK, por jo vetëm politikën shqiptare, me zhvillimet e fundit. Me mua në studio është gazetari Mentor Kikia. Mentor, mirëserdhe, faleminderit. Faleminderit, faleminderit ju. Erjon Veliaj në SPAK. Për herë të parë pyetet kryetari i Bashkisë së Tiranës për një çështje inceneratorët e cila është quajtur si mega afera më e madhe korruptive e 34 viteve të fundit. Është ky një lajm i mirë që duhet na shtoj besimin tek SPAK? Në fakt referuar edhe pyetjes tuaj e cila nisi me faktin që më në fund apo për herë të parë Erjon Veliaj në SPAK, duket se kur në vetvete ajo që është lajmi ditës është zoti Veliaj shkoi në SPAK. Ne nuk kemi ende informacion nga asnjëra palë. Prokuroria përgjithsisht është rezervuar të zbardh dëshmit apo ndryshe siç ka ndodhur edhe me personat e tjerë që pasi kanë dëshmuar kanë në njoftuar publikun se për çfarë u pyetën. Zoti Velia edhe në këtë rast ishte rezervuar pasi tha që kishte një rekomandim nga prokurorët për të mos zbuluar pyetja apo dëshmi që i ka dhënë për shkak të konfidencialitetit të hetimit. Por ajo që lidhet me faktin që le të themi lajmin e ditës ishte fakti që zoti Veliaj u thrit nga prokuroria për të dëshmuar mbi çështje që në fakt kanë sonduar të gjithë edhe debatin politik dhe publik prej
vitesh apo dhe muajsh së fundmi, siç është çështja e inceneratorëve dhe afera e disa drejtuesve të bashkisë në atë që quhet si dosja 5D. Po. Padyshim që çështja e inceneratorëve vazhdon të mbetet në krye të gjithë historive dhe aferave korruptive të zbuluara së fundmi në Shqipëri, e përbërë nga tre elementë, që është inceneratori i Elbasanit, inceneratori i Fierit dhe ai i Tiranës. Ndërkohë që ka një gati, le të themi, përmbyllje të proceseve, qoftë hetimore, qoftë gjyqësore, me dy inceneratorët e parë, Elbasanit dhe të Fierit, ajo që ka marrë më shumë vëmendje është inceneratori i Tiranës, për shkak se ndryshe nga Elbasani dhe Tirana, ku me gjithë abuzimet në fund ka një objekt që quhet incinerator dhe shikohet, pavarësisht se në Elbasan nuk funksionon, në Fier nuk ka përfunduar dhe kjo është një tjetër histori i më vete, pasi impakti i tyre në menaxhimin e mbetjeve është zero. Në Tiranë nuk ka ende një objekt i cili mund të tregohet me gisht si incinerator, ndërkohë që pronaret e legal të gjithë kësaj afere janë në kërkim, pasi jetojnë në Zvicër, ndërsa bashkia e Tiranës është në atë betejën me edhe politike tashmë, pasi nuk mund të shmanget politizimi i çështjes për shkak të personave që janë të implikuar. Dhe gjithë historia kishte mbetur tek pyetja pse Spaku nuk thret zotin Veliaj. Dënoncimet e bëra më herët nga zonja Kryemadhi si kryetare e LSU-s apo aktorë të tjerë të opozitës si Nisma Thurje për herë të parë adresonin përgjegjësinë tek zoti Veliaj si kryetar i bashkisë, si menaxher i qytetit, dhe në kushtet kur historia ishte ajo që ishte dhe kur në Tiranë realisht nuk bëhet incinerim pra djegje e mbetjeve, por bashkia e paguan në koston e saj, të gjitha shigjetat ishin drejtuar pikërisht me zotin Velia dhe me pyetjen që pse nuk e thret Spaku. E thirrim në fund, por se çfarë do ndodhë, kjo mbetet për të parë. Vetëm diçka për ta komentuar, me sa duket ka janë qytetarët të cilët po shtyn forcat e policisë, ndoshta në tentativë për të futur. Kujtojmë mentor që dera e bashkisë ishte mbyllur dhe sikur se raportoi pak më herë zoti Dorian Deliti, këshilltarët e djathtë nuk janë lejuar të futen brenda dhe ata janë njoftuar vetëm një orë më përpara që mbledhja do të zhvillohej online. Dorian Deliti ka bërë thirrje drejtorit të policisë përmes medjave që të lejojnë hyrjen vetëm të këshilltarëve bashkiak të djathtë dhe jo të qytetarëve. Pra ka një shtytje mes qytetarëve dhe forcat të policisë në tentativë për të hyrë brenda ndoshta. Sikurse tash pak më herët ka patur disa momente tensioni me hedhje të bombave Molotov dhe të tymueseve në drejtim të policisë, më pas protesta ka vijuar qetësisht normalisht me fjalime kryesisht nga ana e këshilltarëve të djathtë, por me sa duke tani, situata është e tillë. Mbetet edhe pak tek Erjon Velia i mentor. Sigurisht që kjo mbetet për të parë dhe askush nuk e di se deri ku do të shkojnë hetimet. Erjon Velia nuk është një person nën hetim, përsa i përket çështjes së inceneratorëve, ai është thirrur sot si një person që mund të ketë djeni lidhur me këtë çështje. Beson se kjo do të shkojë më tej apo thjesht do të mbetemi që Erjon Velia u thirr në Spak dhe kaq? Tani do të jemi të qartë për një gjë. Në momentin kur ngrihet një çështje që implikon bashkinë, kryetari i bashkisë është një nga personat e rëndësishëm që do duhet të jap shpjegimet e tij. Kjo tani se duhet të kishte ndodhur më herët, nuk besoj që përcaktojmë dot ne, por që në mënyrë absolute titullari i bashkisë do të jap shpjegimet e veta për mënyrën se si është menaxhuar ky projekt koncesionar, duhet të jetë shpjegime për pjesën e përgjegjësisë që i takon bashkisë. Kjo zoti Velia drejton në raport me këtë marrëveshje koncesionare ku implikohen fonde të qeverisë qendrore,
apo dhe të investitorëve privat. Kështu që vonesa apo nëse do ta quajmë gurrimi i prokurorisë për të marrë shpjegimet e zotit Velije për këtë çështje kishte nxitur reagimin e opozitës duke akuzuar edhe prokurorin, flasim për spakun këtu, si pjesë të kësaj skeme për shkak se nuk guxonte të ftonte zotin Velijaj. Uftuar, e njëjta histori edhe me dosjen 5D, ku padyshim edhe sikur të mos ketë në mënyrë absolute asnjë lloj kontributi në këtë aferë, sërish kryetari i bashkisë është kryetari i bashkisë, është titullari dhe prori i atyre njerëzve që akuzohen zyrtarisht për shpërdorim të fondeve publike, do duhet të jap shpjegime për atë që ka ndodhur. Pretendimi që është një përgjegjësi personale, kjo vështirë të besohet. Dhe ajo që zoti Veliaj deklaroi edhe në mbledhjen e Këshillit Bashkiak që tashmë është duke zhvilluar në kuadër të kësaj proteste dhe për shkak të këtyre kushteve nuk zhvillohet në sallën e Këshillit Bashkiak në ndërtesën e bashkisë, por zhvillohet online me vetëm deputet, vetëm këshilltarët e Partisë Socialiste. Pra në këtë mbledhje zoti Veliaj tha që unë ju përgjigja ftesës për të shkuar, dhash shpjegimet dhe vetëm diçka, pata një mundësi të jashtëzakonshme për të treguar në SPAK punën e jashtëzakonshme të bashkisë, pas një staf të organizuar profesional në SPAK. Tani kjo është një deklaratë për të irrituar edhe më shumë të djathtët? Kjo është një nga ato deklarata tipike që bëhen në komunikimin politik, ku për të larguar vëmendje nga një çështje, në gjihet një gjuhë tjetër për të thënë diçka, dhe padyshim që ne e dimë që zoti Veliaj në SPAK nuk u thrit për të raportuar për punën që ka bërë, sepse nuk është ky institucioni ku raportohen punët që ka bërë, punët raportohen në Këshillin Bashkiak dhe më pas raportohen në përballjen elektorale me qytetarët për t'i bindur ata të votbësojnë sërish ose jo. Dhe padyshim që nuk u thrit atje për të parë dhe për të vlerësuar mënyrën se si është organizuar SPAK-u. Prandaj përmenda. Ishin djem të mirë dhe punëtor. Kuptohet, në SPAK për një çështje të caktuar thritesh për të dhënë shpjegime për atë çështje. Dhe menun e pyetjeve dhe të përgjigjeve, padyshim që ne nuk e kemi dhe nuk mund të abuzojmë tani duke thënë që çfarë e pyetën dhe çfarë tha, por që padyshim është pyetur për atë gjë që tashmë është publike. Që është e incineratorve. Zoti Veliaj tha që ishte shteruese. Që do të thot, nëse është e vërtet kjo, ka thënë gjithçka, ka ditur, gjithçka ka patur për të thënë, dhe tashmë është në vlerësimin e SPAK-ut, nëse ai ka ndihmuar hetimet me ato që ka thënë, apo i është përgjigjur pyetjeve që lidhen me rolin apo që mund ta implikojnë atë. Dhe nëse vërtet historia është e zauruar, pra me këtë seancë pyetje përgjigje mbetet për të parë se çfarë qëndrimi do të mbajë prokuroria në raport me këtë dosje. Edhe pak për SPAK. Bëhet sot më i besueshëm SPAK? Për të rikthyer edhe një pyetje së fillim. Nuk të doja që të futeshim në një sondazh duke e konsideruar SPAK-un më të besueshëm me që e thriti zotin Veliaj dhe më pak të besueshëm dhe i dje që nuk e kishte thritur. Unë e quaj absurde të mos pyesësh titullarin institucioni kur bëhet fjalë për një çështje që implikon institucionin. Është absolutisht detyr me apo pa përgjegjësi të drejtë për drejtë, ai është titullari institucionit. Nëse do të ketë një problem që nuk shkon në këtë televizion, përgjegjësia së pari bie mbi CEO, mbi menaxherin i kësaj e këtij institucioni dhe nuk bie mbi profesionistin në nivelin më të ulët. Kështu që e quaj absolutisht gjë normale që kryetari bashkisë të thritet. Por e gjithë që histori ishte mbarësur me faktin që zoti Veliaj nuk po thritet, dhe kjo kishte dhënë argument politik opozitës për të akuzuar SPAK-un që ngurron ta marrë në pyetje zotin Veliaj. Është ndikuar politikisht. Dhe po të kemi parasysh edhe qasjen e komunikimit publik gjatë këtyre ditëve, momentin kur
u njoftua se Zoti Velia ishte i ftuar dhe më pas ai e justifikoi duke thënë që unë do shkoj vetë për të dërguar prova mbi çështjen. Kishim një lloj entuziazmi tek opozita, po shikojmë deklarata që shkota nuk do kthehesh më, sikur Zoti Velia po shkonte në burg sot apo po shkonte drejt bankës së akuzuarve në gjykatë kështu me radhë, pikërisht për faktin se kishte munguar kjo marrja në pyetje e titullarit të bashkisë, jo që duhet të ishte një krejtësisht e zakonshme, vetë kishte ndodhur. Dhe duhet kishte ndodhur me kohë. Mentor, protesta e opozitës është Partia Demokratike e Rithemelimit, Partia e Lirisë, Alianca për Mbrojtjen e Teatrit. Sot është protesta e 5 në radhë, është zhvilluar enkas në këto orarë, sepse zakonisht ka qenë para dite që tjetë paralelisht me mbledhjen e këshillit bashkiak. Një protest ku kërkohet largimi i Erjon Veliajt dhe zëfill mbas bërjes publike të çështjes tjetër e njohur si dosja 5D. Është një protest që ka një kaos, si e lexon, që ka një frym, që ngjall një besim që do të vijoj edhe më tej. Tani kjo është çështje për te arsyes. Unë mendoj se çdo popull në çdo vend, në çdo qytet ka arsye për të protestuar. Mbi gjitha ka arsye për të protestuar kur konstaton histori tashmë të konfirmuar zyrtarisht si ajo e zyrtarëve të bashkisë, të abuzimit me fondet publike. Dhe në bashkinë e Tiranës kjo protest, edhe pse është prezantuar si protest organizuar nga një grupim qytetar, pa dyshim që është një protest e organizuar nga opozita, pasi drejtues së saj janë në krye të bimit, edhe pse pretendimi është që si qytetar të lirë të këtij qyteti, edhe ata kanë drejt marrë në pjesë në protest, por gjithsesi që të shmangim këto veshje të qytetare, protesta është një protest absolutisht politike, sepse s'mund të jetë ndryshe. Edhe pse në thelb çdo protest është politike, sepse ajo i drejtohet qeverisë, i drejtohet politikës për zgjidhje. Edhe ata që derdhin qumshin në rrugë, protest politike bëjnë, sepse në fund i drejtohet qeverisë për një zgjidhje të caktuar. Kjo protest që po zhvillohet në mënyrë konstante një herë në javë në Tiranë, ka për agent presionin që Zoti Veliaj të japë dorëheqjen nga kreu i bashkisë. Kjo për kauzën politike tashmë, me që po flasim për kauzën, mendoj që kauza është njësoj e barës vleshme si ajo e protestës kundër aferës korruptive, edhe ajo kauza politike, pra dimensioni politik i kauzës opozitës për të kërkuar dorëzimin, dorëheqjen, largimin e Zotit Veliaj nga bashkia, sepse ka disa arsye, dhe u mendoj që nëse tu do të kishin bënin, do të bëshin fjalë për një bashki tjetër, Durrësi, Elbasani, Vlora, me gjithë rëndësinë që ka sërish institucioni i dorëheqjes për të marrë përsipër ca përgjegjësi, edhe kur nuk i ke, edhe kur nuk janë ligjore. Në Tiranë ka një tjetër kontekst, sepse Zoti Velia është një politikan i rëndësishëm në Partinë Socialiste, pra nuk është thjesht kryetari i bashkisë së qytetit më të madh i kryeqytetit të vendit, por është një politikan i rëndësishëm në Partinë Socialiste. Ka një pesh specifike, po. Herë me ulje, herë me ngritje, shfaqet si krau i djathtë i Edi Ramës, është njeriu që në zgjedhjet vendore të vitit kaluar menaxhoi rajonin më të madh dhe arriti suksesin në të madh politik në nivel qarqesh në Partinë Socialiste dhe është targetuar nga opozita si një objekt politik i cili do duhet të goditet, sepse siç është artikuluar edhe nga vetë opozita, me rënjën e kryetarit të bashkisë bie dhe vetë qeveria. Pas Edi Ramës, Erjon Velia është njeriu i dytë më i rëndësishëm në Partinë Socialiste, mentor? Tani ka histori konspiracioni që fliten për fliten, herë dashurohen, herë zien, herë ka njëri klan, herë ka një hije, herë dritë. Erjon Velia i klan i Ramës. Por në momentin kur Zoti Velia i bëri reagimin e parë pas arrestimit të drejtorëve të bashkisë, Rama përmes një postimi
si asnjëherë kaq shumë të gjatë në rrjetin e tij social, dëshmoi një bashkëpunim të ngushtë, një mbështetje pa rezerva dhe një mbrojtje gjithashtu pa rezerva. Duke zbehur të gjithë hamendësimet në korridoret mediatike dhe politike në raport me atë rivalitetin e përhershëm në Partinë Socialiste ku vendin e garës në normale në një subjekt politik e zën kulisat e zën dashuritë se kush është më afër Ramës dhe në këto kuadër rivaliteti tashmë sipas atyre që janë aty brenda është me zëvendës kryeministres Balluku që duket se është e preferuar e Ramës tani dhe zotit Velia i cili herë shfaqen të pusqeshur, herë shfaqen të hatërmbetur dhe pas ati mesajin mbështetës që zoti Rama bëri për zoti Velia i pas reagimit e ti për çështjen e drejtorve, kishim një demonstrim ditën e djeshme në sheshin Skënderbej për promovimin e turizmit të sigurt në Shqipëri, ku atyre që vëzhgojnë përmes aparatëve fotografik nuk i shpëtuar fakti që zoti Velia i mungonte në atë. Dhe ishte i zëvendësuar nga një prej nën kryetarëve të tij. Si këtu fillon prapë ato konspiracionet për të reguar që Rama nuk e ka afruar e tjetë. Të mbetë gjithmonë në frymën e teorive konspirative. Mentor, sërish atë kërkoj të bësh një prognozë dhe kjo referuar gjithmonë protestave që kemi parë. Shohim këtu insistimin e këshilltarëve të djathtë drejtuar nga nënkryetari i Këshillit Bashkiak Dorian Teliti, Tedi Blushi, Klevis Balliu, pavarësisht se nuk është këshilltar. E shet të vazhdoj këtë protest? Kjo është një kaos dhe është një mënyrë e mirë për ta vazhduar të bërit politik. Besoj që Partia Demokratike tashmë në koalicion edhe më të përforcuar, le të themi, me Partinë e Lirisë, e cila pas konventës së të shtunës dhe pas atij rienergjizimi që u përpoq të prodhojë dhe të injektojë zoti Meta me karizmën e tij të shumë fishuar tashmë dhe me vajtjen e tij më njëherë pas konventës tek protesta e përditshme që zhvillohet në rrugën ku banon zoti Berisha. Kjo protest është arena e opozitës ku do duhet të demonstrohet vullneti i saj dhe në një farë mënyre edhe mbështetja publike. Përtej qëndrimeve apo kërkesave të zotit Teliti sot për të futur në bashki, padyshim në këto kushte mbledhje e Këshillit Bashkiak aty nuk mund të zhvillojë dhe s'po duhet të justifikoj vendimin për mbajtjen e saj online sepse mbajtja e mbledhjeve online është vetëm në kushte të jashtëzakonshme, e cila mund të zgjidhej të anullohej fare. Në varësi se si mund të zhvillohet. Por në ato situata, në ato kushte padyshim që nuk ishte normale të zhvillohej. Këshillarët e djathtë mentor kërkojnë që të futen 3 pika, pra për të thënë pa kërkesën që ka propozuar dhe ka dorëzuar dje në bashki zoti Teliti. Tre pikat të kërkuara dhe më herët, duke pretenduar se ka abuzime me buxhetin, kërkojnë që zoti Veliaj të raportoj para Këshillit Bashkiak. Ngritjen e një komisioni të përhershëm financiar për të ardhurat, shpenzimet dhe procedurat e tenderimit, si dhe një auditim të huaj se ku shkojnë paratë e taksa paguesve të kryeqytetit. Thënë kështu dhe duke dëgjuar këtë armës e legjitime, që dhe ne të gjithë të dimë se çfarë ndodh në bashkinë e Tiranës. Unë kam dëgjuar zotin Teliti të artikulojë këto tri kërkesa dhe si pas ti të mbështetura në ligjin për pushtetin vendor ku ashtu si kundër në parlament një numër i caktuar deputetësh kanë të drejtë të kërkojnë dhe të ngrenë komisione hetimore për çështje të caktuara edhe për këshillat bashkiak një numër i caktuar që do, në bashkinë e Tiranës ishte 21 antar për atë këshillit, pra një këshilltar kanë të drejtë të kërkojnë dhe të ngrenë instrumenta monitorimi të bashkisë dhe besoj që kjo është padyshim një drejt legjitime, sepse në fund qoftë parlamenti për qeverisin qendrore, qoftë këshillat në nivel vendor, të cilët në një farë mënyrë janë parlamentet e qytetit, janë institucionet të cilat nuk janë honorifik dhe nuk janë aty për të zgjedhur ca këshilltar për të kuptuar se kush ka më shumë e kush më pak nga partitë, po janë mekanizma demokratik për mes të cilve
monitorohet, kontrollohet pushteti, parlamenti monitoron dhe kontrollon qeverin, kryeministrin, Këshilli Bashkiak monitoron, kontrollon dhe konfirmon apo rrëzon vendimet e bashkisë. Dhe në këtë kuadër, në qoftë se është absolutisht kështu, unë nuk e njoh ligjin, por zotit Elitin e kam dëgjuar të artikuloj, atëherë është detyrë e bashkisë të ngrejë këto mekanizma. Sa punë ose sa mund të afriksojnë këto protesta, nëse ato vazhdojnë, mund të bëhen edhe më intensive, ndoshta mund të ndryshojnë edhe formatin e tyre, mënyrën, strategjinë, skenarin, gjithçka, mund ta shqetësojnë Erjon Veliajin. Ai ka thënë sot në fjalimin që ka mbajtur në Këshillin Bashkiak që lepujt le të vazhdojnë ditë dhe natë, ne do të largohemi kur qytetarët na largojnë që këtu. I prishin punë Erjon Veliajit këto protesta? Padyshim, protesta duke qenë se është adresuar drejt për drejt, sepse ne kemi parë protesta të organizuara edhe më herët ku përgjithsisht marshohat apo protestohat kundër një vendimi qeverie, kundër një çështje caktuara, po kur këto protesta adresohen drejt për drejt ndaj një individi duke e targetuar atë personalisht si person përgjegjës për çfarë ka ndodhur në Bashkinë e Tiranës, kjo e ka një kosto politike. Nuk di se sa do mund që kjo protest të shërbejë si një presion për të shkuar deri tek vendimi, zotit Vilije, për të dhënë dorëheqjen, pasi tani për tani është modeste në pjesëmarrje, dhe kjo është një tjetër histori pasaj, dhe një tjetër pyetje se përse edhe në kushtet të tilla, kur qytetarët informohen apo dëgjojnë live me fakte se si është abuzuar me... Sërish nuk ngrihen në protest? Nuk reagojnë. Nuk reagojnë. E kjo është... diskutim që vlen dhe shumë atje. Ky është një diskutim tjetër dhe që lidhet me organizimin tonë si shoqëri, por edhe dhe kjo është shumë e rëndësishme besoj, edhe me faktin që duke qenë një protestë thellësisht politike dhe duke targetuar kryetarin e bashkisë jo thjesht si menaxherin e qytetit, por edhe si një politikan të rëndësishëm të forcës politike që ka pushtetin në vend, atëherë kjo shikohet edhe në kuadër të dimensionit politik protestës, po protestohet jo thjesht kundër Erjon Velis, por kundër qeverisë socialiste në tërsi, dhe atëherë kush është alternativa? Po. Dhe unë mendoj që ngërçi i madh sot përpara apo përballë gjithë aferave që artikulohen çdo ditë është që qytetarët mund të jenë të vetëdijshëm apo të bindur që kjo qeveri duhet zhvendësuar, por këtu mbetet për të parë se cila është alternativa që do ta zhvendësoj, sepse në Shqipëri dhe në çdo vend tjetër në demokraci nuk votohet për të rrëzuar qeverinë, votohet pro atij që do të vinë në pushtet, dhe kur pro atij që do të vinë në pushtet ka më shumë vota se sa ky tjetri që është, atëherë ndrohet pushteti. E mendoj që sot shqiptarët janë pikërisht në këtë dilemë. Në dilemën që ai që është duhet iki, por ka shumë që janë të pabindur se kush duhet të vijë. Kush do na vijë? Mentor, protesta vazhdon, ne do ta ndjekim, por unë doja mendimin tënd për ta ndarë edhe me publikun e A2 CNN përmes kësaj studio, edhe opinionin tënd për sa i përket asaj që ti e cilësove energjizimi i Partisë së Lirisë. Tashmë po shfaqet Ilir Meta me një karizëm të shumë fishte pak më herët, nuk është më kryetari i Partisë së Lirisë, por presidenti i Partisë së Lirisë. Dhe ne kemi ndjekur drejt për drejt gjithë ata aktivitet në Pallatin e Kongreseve. Nga sot është një tjetër parti, ka thënë ndër të tjera Ilir Meta. Si e lexon? Pra, vërtet një parti apo thjesht ka ndryshuar etiketin? Tani nuk di nëse ka arsye madhore për të ndryshuar emrin partisë nga LSI në Parti e Lirisë. Zakonisht subjekte ekonomike ndrojnë emër pasi janë në telashe me shtetin dhe shpallin falimentin duke mbyllur niptin dhe llogarin bankare dhe duke rihapur një subjekt tjetër. Kështu ndodh pra realisht. Kështu ndodh. Nuk dim tash se çfarë arsye ka patur zoti Meta të ndrojë emrin partisë,
E kam dëgjuar të thotë që kjo është një parti krejtësisht e re dhe e pastër, dhe unë shikoj më shumë një përpjekje për të lënë pas një të shkuar. Mm-hmm. Ne dim që e shkuara e LSI-s nuk është për të patur zili. Në raport me transparencën, apo në raport me... Edhe akrobacit politike. Akrobacit pikrisht, akrobacit politike dhe jo vetëm për mbi gjitha mbi bëmat që përfaqësuesit e saj kanë patur në qeveri. Dhe në kushtet kur i duhet të riformatoj qasjen publike dhe profilin publik, unë shikoj si një mënyrë ndryshimin e emrit. Nuk di nëse janë mbyllur edhe këto gjërat e tjera që thash unë, mm-hmm. Për t'ju kundërpërgjigjur në një farë mënyrë apo për t'u mbrojtur ndaj hetimeve, sepse në SPAK ka një hetim për çështjen e financimit të kësaj partie që lidhet me fondet për lobime jashtë vendit, por edhe për të lënë pas atë historinë familjare, sepse nga do që rrotullohej LSI-ja etiketohej si një parti e familjes. Po. Ikën Meta, ja lë bashkëshortes, pastaj maron Meta mandatin e presidentit, kthehet dhe ja merr prap drejtimin e partisë. Po pikërisht zgjodhi këtë gjë. Zgjodhi që këtë spostim të bashkëshortes së tij nga drejtimi bashkë me atë stafin e saj të ngushtë dhe të besueshëm që kishte krijuar në formën një klani përballë të tjerëve, Meta zgjodhi të mos e bëj thjesht brenda konventës, duke thënë që me shumicë votash ikën kjo, ikën ky, ikën dhe ky, por zgjodhi ta shesi këtë me një qasje të fortë publike, duke i mëshuar fort ides që unë po largoj klanizmin, po largoj nepotizmin, dhe nepotizmi ishte ky dhe veti e shoqja. Veti Ilir Meta e bëri këtë nepotizëm. Këtë gjë besoj që e ka në një farë mënyre çështje të komunikimit, sepse është rëndësishme që qytetarët apo edhe përtej qytetarëve dhe ndërkombëtarët që e kishin targetuar partinë LSI si një parti familjare dhe burim korrupsioni, ka një përpjekje tani për të ndarë nga LSI-ja, të ndarë nga historia e saj jo pozitive dhe bashkë me të largojë edhe bashkëshortën për të hequr imazhin e nepotizmit familjar, se për te fakti që Zoti Meta kur pyetej se ku është nepotizmi, thoshte në Lezhë janë dy vëllezër që janë në parti, ndërkohë problemi i nepotizmit ishte pikë ai me bashkëshortën, zgjodhi që bashkëshortën, zonjën Kryemadhi, ta largoi përmes një debati të fort publik, pra përmes ngritjes së zërit, përmes artikulimit në tubime, në konferenca shtypi etj. Nuk është se mes ata që mendojnë se kjo është një show. Jo, kjo nuk është show. Kjo është një përpjekje për të ndarë nga LSI-ja dhe për të krijuar imazhin që Partia e Lirisë nuk është më LSI-ja. Për këtë arsye nuk është përgjegjëse për atë histori që ka prodhuar dikur LSI-ja, nuk është më një parti familjare. Dhe këtë u kujdes ta thot fort, rregullisht. Mirë, që do të thot, mentor, interesi, dëshira, dashuria për Partinë e Lirisë, për ta parë atë ndryshe që nga më e madhe, më e fort, se sa dhe vetë, le të themi, raporti i krijuar në publik edhe me bashkëshorten tënde, sepse për të bërë gjithë atë debat në publik, kjo u duke tepër. Këtu futemi pak tek show tani. Jo më kot, thash, kjo gjë mund të zgjidhej të bëhej thjesht në konvent me votat dhe pastaj dilte që Monika Kryemadhi nuk zgjidhet në forumet drejtuese dhe kaq. Por u zgjodh pikërisht debati publik për të çuar iden që Partia e Lirisë nuk është më një parti familjare. Dhe unë zgjedh të largoj së pari bashkëshortën time, grupin që e kishte krijuar etj etj. Por kjo lidhet edhe me gjëra të cilat nuk janë thënë publikisht, me një konflikt të brendshëm mes grupeve në kohën kur Zoti Meta ishte në presidencë dhe më pasi la presidencën në thjesht të deklaroi ndryrimin e emrit të partisë, por të gjithë ne kemi parë që ka qenë një lloj pasiviteti të pashpjegueshëm. Ka informacione që brenda partisë ka patur plane
për të diktuar agendën e saj edhe në raport me drejtsinë. E kemi dëgjuar shpesh zotin Meta që të flasi për përgjime, për tradhtar, për çimka, për këto nuk janë fillimisht humorën për lajthitje, por padyshim që çdo gjë e thënë nga zoti Meta, pavarësisht toneve të tij, pavarësisht veprimeve që ka bërë, asgjë e thënë nga zoti Meta nuk ka qenë në kuadër të lajthitjes mendore, por kanë qenë përpjekje për të theksuar me forcë atë që po përpiqet të bëjë. Zoti Meta në një program televiziv ku unë kam qenë përballë me të, foli për, duke përdorur një metaforë, për sigurimin e shtetit që dikur fuste armë në kish natën dhe në mëngjes shkonte arrestonte Prishtinë për armbajtje. Po. Dhe ka informacione të rezervuara që në zyra të partisë së Lirisë jo në Tiranë ka patur përpjekje për të futur pikërisht sende të ndaluara, po përpiqje mund ta them në këtë lloj forme tani, për të kriminalizuar më pas aktivitetin e saj. Dhe këtu shpjegohet në një farë mënyre edhe ai toni i fort agresiv për gati shpërthyes i këtij. Në vërtetë, Ilir Meta duke se kujtohet vonë për të pastruar apo të bërë katarsis në Partinë e Lirisë. Kjo ishte përpjekje, pra, nëse ka pa. Dy elementë janë publik, pra ai i ndarjes nga LSI-ja, me gjithë imazhin e saj, hijen e saj të keqe dhe për të hapur një epokë të re politike sikundër ai tha, dhe ndaj foli për rithemelim, foli për rilindje, gati zëvendësoi edhe emrin e kryetarit e bëri president dhe përpjekje për të qenë gjithçka e re, por pavarësisht se janë të njëjtët njerëz, është ambalazhi krejtësisht tjetër, ndarje nga nepotizmi familjar për t'i treguar të gjithëve publikisht që kjo nuk është më pronë e familjes, por është një parti, kujtojmë çik diskursin publik të zotit Meta, kjo është një parti demokratike, kjo është një parti e qytetarëve, çdo gjë do zgjidhet me votë, nuk ka këtu nepotizëm, s'ka familje etj etj. Dhe fundit e treta është ajo që nuk është thënë publikisht, por unë e kam nënkuptuar dhe nga informacione jo publike që ka patur problemet të brëndshme të këtij lloji që ka karikuar edhe më shumë zemrimin e zotit Meta ndaj ca njerëzve që kanë qenë në stafe drejtuese. Atëherë kurse shohim ka edhe le të themi funksionar të lartë të Partisë Demokratike të rithemelimit, ishte aty kryeu grupit parlamentar demokrat Gazmend Bardhi, po ashtu dhe deputet të tjerë, Flamur Noka, Luciano Boçi, zoti Luan Baçi, të cilët janë në pritje të hapjes së derës, po ashtu nuk mungojnë aty, vazhdojnë të qëndrojnë dhe këshilltarët e djathtë, shoqëruar dhe nga qytetarë. Atëherë ka një përpjekje nga ana e qytetarëve për të futur brenda, me sa duket po ka përsejnë kangjëll, ata është Teddy Blushi, dhe me sa duket po lejojnë të futen atëherë, janë këshilltarët e djathtë të cilët po tentojnë të futen brenda. Të shohim nëse do të lejojnë nga forcat e policisë. Jo, nuk lejojnë. Ndoshta thjesht po kalojnë kangjëllat, por po qëndrojnë aty. Kordoni policisë nuk po i lejon. Po. Mirë, kjo është situata. Ka një përpjekje të vazhdueshme këshilltarëve të djathtë për tu pra përpjekje vazhdueshme për të futur brenda, por dera e bashkisë qëndron e mbyllur dhe është mbyllur që para nisjes së mbledhjes online të këshillit bashkiak dhe këtë e denoncoi para gazetarëve, para medjave. Si mbledhja ishte zoti Teliti, do kom mbledhja, protesta ishte paralajmëruar, domethënë dihesh agjenda e të dyja palëve. Ndoshta sepse po kalojm pak nga ndoshta jemi le të themi nuk jemi konform edhe pamjeve që po shohim mentor, por meqense të kam këtu duaj që të shfrytëzoj edhe për të marrë një mendim edhe për largimin e Monika Kryemadhit nga politika. Të paktën këtë ka lënë të kuptohet në prononcimin e saj të fundit për gazetarët. Një politikan e rëndësishme LSI-s, por edhe politikës shqiptare e këtyre tre dekadave, le të themi. Duhet të kuptojmë një gjë që LSI-a dhe më pas Partia e Lirisë ishte një produkt politik i çiftit Meta Kryemadhi. Dhe këtu nuk ka nevojë për ekspertizë. Monika Kryemadhi ka qenë një politikane shumë aktive dhe me nervë
në politikën shqiptare me marrjen e postit të presidentit të zotit Meta. Ajo zgjodhi për herë të parë ndodh që një grua nuk donte titullin e zonjës së parë. Titullin e zonjës së parë zgjodhi të ishte deputete dhe kryetare e partisë dhe ishte me të njëjtin ton opozitar sikundër ishte kur partia drejtonte bashorti i saj zoti Meta dhe nuk la asgjë për të kuptuar që kishte një ndryshim kursi politik. Dhe për hir të vërtetës me që folëm në hyrjet e kësaj bisede dhe për çështjen e inceneratorëve ishte partia Lirisë ajo që deputetët më të zëshëm. Edhe pse ishte nisma thurje që kishte bërë denoncimin e parë, ishte dosja që dorëzoi partia LSI-a. Dhe zonja Kryemadhi e cila e ka vazhduar. Zonja Kryemadhi që e dërgoi në prokurori dhe që shërbeu si indicia e parë për të hapur një hetim. Ka kërkuar nga partia Lirisë nga opozita që kjo të jetë kali betejës. Për çështjen e inceneratorëve dhe e ka mbrojtur këtë kauz. Është një humbje për partinë e Lirisë largimi Monika Kryemadhi, nuk e dim si do shkojë vitin tjetër nëse do të jetë në listë apo jo. Zoti Meta ka thënë që ajo ka fuqi elektorale. Unë mendoj që zonja Kryemadhi do të jetë në listat për kandidatëve për deputet, por thash në vijim apo në përpjekjen e sforcuar të dyve për ta riambalazhuar partinë e Lirisë, LSI-n, është zgjedhur që ajo të pranoj edhe këtë lloj sulmi publik që ju bë nga zoti Meta si përgjegjëse për ca probleme që nuk ishin shkuar mirë në organizimin e partisë apo edhe në këtë historinë e sabotim çimkave e tjerë. Zoti Meta ka akuzuar oblikisht atë si përgjegjëse për të djegjen e mandateve. Por unë nuk mund të bindem dhe nuk besoj që dy politikanë të jetojnë në një shtëpi bashkëshortja tashmë thjesht kryetare të mund të merrte një vendim kaq shumë të rëndësishëm për të çuar dëm 19 mandate pa vënë dieni dhe pa e folur me të. Por gjithsesi thash, kjo është pjesë e kësaj përpjekjeje për të krijuar një imazh të ri të LSI-s, për të ndarë nga e shkuara, për të ndarë nga nepotizmi, për të ndarë nga gjithë perceptimi publik që LSI-a apo partia e Lirisë nuk është thjesht një parti, por është një biznes familjar. Zoti Meta zgjodhi këtë qasje duke e atakuar edhe publikisht zonjën Kryemadhi, e cila më në fund po si pjesë e këtij skenari zgjodhi të deklaroj publikisht tërheqjen e saj nga politika për t'u kushtuar familjes. E megjithatë unë mendoj që zonja Kryemadhi nuk do të jetë një aktive tashmë në drejtimin e partisë, por do vazhdoj të jetë një politikane në radhët e partisë Lirisë. Mentor, falenderoj shumë për gjithë analizën që zhvilluam së bashku. Faleminderit juve. Do një hapësirë shkurtër publicitare, do të rikthehemi sërish për të përcjellë drejt për drejt protestën që po vazhdon përpara Bashkisë së Tiranës.
Uesve të cilët kërkojnë largimin e Rion Veliajt. Kjo është një protestë e cila ka vijuar çdo javë, kryesisht të premteve, dhe kërkohet dorëheqja e kryetarit të Bashkisë së Tiranës Rion Veliaj. Protestat kanë nisur pas bërjes publike të skandalit të quajtur ndryshe si dosja 5G, që deri më tani ka çuar pra ka sill arrestimin e 5 drejtorëve të rëndësishëm brenda Bashkisë së Tiranës. Dhe menjëherë më pas këto kanë gjetur dhe protesta sigurisht në iniciuar edhe nga këshilltarët e djathtë, por që kanë gjetur edhe mbështetjen e qytetarëve të Tiranës, të cilët janë bërë bashkë në këtë protestë edhe sot, e cila vijon ende për gati 2 orë para Bashkisë së Tiranës. Bashkimi bashkiak online ka përfunduar, u drejtua fillimisht nga kryetare e Këshillit Bashkiak zonja Romina Kuqe, dhe më pas ishte Rion Velia, i cili menjëherë pasi përfundoi dëshminë e tij në SPAK, shkoi në mbledhjen e Këshillit dhe ka mbajtur dhe ai aty një fjalim. Atëherë vazhdon me qytetarët protestuesit të shtyn forcat e policisë. Ka vazhdojnë momente të tensionit. Kjo është një skenar i përsëritur edhe protestat e tjera. Pak më herët një efektivi i forcave të policisë ka pasur gjendje të fikti dhe është larguar me një herë me një ambulancë. Policia po ndërhyn me gaz lëcjellës për të shpërndar kështu turmën. Ju do përgjigjemi për marrë të gjithë, të gjithë ju për të gjithë ju. Ja është policia! Ja është policia! Atëre, gazi lëcjellës, cili ka vështirësuar dhe kështu dhe frymëmarrjen e qytetarëve, dhe për këtë ata dhe janë larguar. Përdoni policisë së vazhdojnë tjetë aty me mburojat metalike për të mos lejuar kështu kalimin e qytetarëve në brëndësi të godinës Bashkisë së Tiranës. Naloni dhunën! Shlironi! Shlironi bashkin, bashk me ne! Ta haroni ju dhe që pa kusht tjetër! Vendimi është marë! Bashkia Tiranë të të shlironi! Pra në vazhdojmë kjilet gaz lëcjellës në drejtim të protestuesve, se një mënyrë për të larguar ata. Që këtu situata nuk është normale. Qytetarë të Tiranës, dhe me sa duket ka fjalim në megafon ku i kërkohet kryesisht një thirrje e drejtuar dhe policisë për të ndalur hedhjen e gazit lëcjellës. Ata kanë forcat e ndërhyrjes së shpejtë, të cilët po afrohen, janë këta të fundit pra që po afrohen tani protestuesve. Policë të ndërruar, ne apë sulmua qëtëtarët! Thirje policisë për të mos sulmua qëtëtarët. Që ju të jeni të ardhën e më të mirë, mos ju përshëraj, mos ju degeneraj të grabitës, këta plera, atër me sa shojnë një protestues është shëgjuruar nga forcat e policisë. Edhe në protestën e fundit, pra të sëpremtës së fundit, ka patur dhe shëgjurime dyne në zgaboj, të cilët janë përreqitur edhe sot në gjukat, dhe këta është janë liruar dhe është dhe në masa deturim për paraqitje. Edhe sot, si kur se shojnë, ka shoqërim nga ana e forcave të policisë të protestuesve. Ishte duar nga qytetarët e Tiranës, ishte duar nga protestuesve. Ne ju kemi fiksuar të gjithve. Nesër, në bëjtë të mirë, atëre nëse është Anesti Bajramemajt, kemi një komunikim tani për të bërë kështu një pasqyrim të situatës. Anesi, çfarë po ndodh?
Atëherë ta prej më shumë se një 2 orësh po vijon protesta para bashkisë të Tiranës. Kryqëtar bashkiak tentuan në disa forma dhe mënyra për të hyrë brenda godinës së bashkisë të Tiranës, por nuk arritën në asnjë moment të çanin kordon e policisë. Në pak minuta më parë arritën që të merrin, të hishin kangjëllat e hekurit dhe shtynë deri në një far pike policë, të cilët më pas përdorën gazet lëndësjellës e mëtej dhe mjetet të tjera për të shpërndarë protestuesit. Në këto momente, kordoni policis është vendosur disa metra në drejtim të qytetarëve, duke e shtuar hapsirën e rrethuar të bashkisë dhe nuk lejon asnjë prej qytetarëve që të kalojë. Ndërkohë, një prej protestuesve, i cili ishte sende të forta dhe fyerje ndaj policëve, është shoqëruar prej tyre, tashmë mundet i arrestuar nga policia e Tiranës, por ndërkohë protesta po vjen dhe ka dhe hedhje gurësh ndaj punonjësve të policisë, ndërkohë policët janë gatshëm dhe çdo moment mund të hedhin gazet lëndësjellës ndaj protestuesve për të shpërndar, pasi si duket protesta nuk po përfundon. Ndërkohë ka thirrje nga megafoni që të mos ketë qëllim ndaj policëve, pasi ka hedhje gurësh drejt tyre dhe mund të ketë edhe plagosur. Atëherë, vazhdimisht ka nesër thirrje edhe nga policia me megafon për të ruajtur qetësinë, për të distancuar nga aktet e dhunës, por gjithsesi dhe këto thirrje nuk i kanë le të themi nuk i kanë bindur qytetarët që të largohen. Shohim nëse do të ketë përsëritje, nëse do të ketë përplasje fizike. Qytetarët nuk po binden as nga thirrjet e policisë, as nga thirrjet organizatore, të cilët po u thonë që të mos ketë asnjë, mos qëllohet policët, pasi nuk është polici tageri i kësaj proteste, por kërkojnë dorëheqjen e rënveliet, por qytetarët duke se nuk binden nga këto thirrje dhe po vijojnë të hedhin fyerje ndaj policisë, por edhe sende të forta të her pasesh me kuka dhe goditje me gur ndaj tyre. Po, është një protesta nesti cila le të themi prihet nga deputet partisë demokratike. Kush po i udhëheq protestuesit? Pra kush po i organizon ata? Janë antar të Këshillit Bashkiak të Partisë Demokratike dhe të Partisë Lirisë, është Dorian Teliti, Ilira Limemeti, Teddy Blushi, por edhe antar të tjerë të Këshillit Bashkiak, po ashtu dhe koordinatori për Tiranën në rithemelimit është Klevis Balliu, ndërkohë janë edhe deputet dhe drejtues të lartë të Partisë Demokratike të rithemelimit, siç Gazmend Bardhi dhe Flamur Noka, të cilët janë në ballë të protestës dhe orientojnë turmën se si do të cilët, ku gjithmonë kanë bërtirje për qetësi, por qytetarët nuk po binden nga i këtyre thirrjeve dhe tentojnë her pas here që të shtyhen me policinë dhe të çajnë kordonin e policisë, por duket se tashmë është e pamundur pasi policia po përdor gazin lëndësjellës dhe në këto momente situata duket e qetë. Por ka patur dhe shoqërime. Kamerat kanë fiksuar një moment anesti kur është shoqëruar një qytetar nga forcat e policisë. Nuk e di nëse ke mundur të dallosh edhe raste të tjera. Përveç, jo, ka qenë i vetmi rast qytetar të shoqëruar nga forcat e policisë, ka qenë një zotëri i moshuar, është rreth 60-tave, i cili ka qenë në hyrje në rreshtin e parë të protestuesve dhe ka shtyr në disa momente policit dhe në momentin kur turma është larguar, pasi zotëria e shoqëruar ka qenë me maskë dhe ka rezistuar më shumë ndaj gazit lëndësjellës, kur turma është larguar dhe ai është ndar nga pjesa e tetë të qytetarëve, është tërhequr nga forcat e policisë, tani ndodhet të shoqëruar në pjesën e pasme të bashkisë së Tiranës dhe do shoqërohet deri në komisariatet më të afërt. Ndërkaq, a ke mundur të shohësh protestues deri diku që mund të kenë psuar dëmtime apo edhe efektivt policisë? Ka efektiv të policisë, por edhe qytetarë që kanë fituar dëmtime nga gazet lëndësjellës më së shumti dhe jo nga shtyrjet apo hedhjet e gurëve, janë një pjesë e madhe e qytetarëve të cilët kanë probleme me frymarrjen, por edhe policë kanë probleme me frymarrjen, pasi ishte u hodhën në disa momente gazet lëndësjellës dhe nuk kishin të gjithë efektivët e policisë të pajisur me maska, por që edhe qytetarët ishin të gjithë të papërgatitur ndaj këtij skenari të policisë së shtetit. Mirë, edhe diçka nesër ndoshta për sa i përket vijshmërisë së kësaj proteste, ajsa ke mundur të dëgjosh apo nga komunikimet që kanë patur
kryesisht nga ata që organizojnë këtë protestë dhe sa do të zgjasë. Pra le të themi deri në momentin ku do të nisë edhe protesta tek ajo që është cilësuar si rrugica e shpresës, do ketë një bashkim të saj. Si pas organizatorve, protesta pritet zgjat deri në orën 20:00, kur është marrë dhe leja nga policia e Tiranës, e leje cila është miratuar pasi ditën e djeshme ishte dërguar përgjigje Aleancës Mbrojtje Teatrit nga drejtori i policisë së Tiranës Tonin Voca, i cili jep leje për protestë deri në orën 20:00, por nga qytetarët bashkiak dhe organizatorët që janë në terren thuhet se kjo protestë do të vijojë deri në momentin kur qytetarët bashkiak të lejohen që të futen brenda godinës së Bashkisë së Tiranës, por nga ajo që kemi parë dhe në herët e tjera, organizatorët e kësaj proteste kanë qëndruar me pikëmëri lejes së dhënë nga policia e Tiranës dhe pritet në orën 20 kjo protestë të përfundojë, por mund të ketë edhe skenar tjetër ditën e sotme, pasi duket se situata nuk është aq e shqetësuar ka qenë në protestat e para akteve. E kuptoj. Mirë, ne vazhdojmë të jemi me këto pamje të drejtë për drejta nga protesta që po zhvillohet në Bashkinë e Tiranës, e cila vjen prej gati 3 orësh, një protest e cila ka patur momente tensioni, momente të qeta kryesisht kur janë mbajtur edhe fjalimet në podiumin e improvisuar para Bashkisë së Tiranës, kanë folur kryesisht këshilltarët e djat, ka qenë Tedi Blushi, por gjithashtu dhe përfaqësues nga Aleanca për Mbrojtjen e Teatrit zoti Edmond Budina, po ashtu edhe antar të Partisë Demokratike, antar të kryesisë Partisë Demokratike të rithemelimit, zoti Balliu, po ashtu zoti Belind Këlliçi, por pjesë e kësaj proteste, jo me fjalime, por me pjesëmarrjen aty janë edhe deputetë të tjerë të Partisë Demokratike, Flamur Noka, Luan Baçi, Gazmend Bardhi, zonja Albana Vokshi, Luciano Boçi, janë të pranishëm në këtë proteste cila vion, ka patur momente tensioni, shtyre të vazhdueshme për flasje fizike mes protestuesve dhe forcave të policisë, është tentuar dhe është hequr, jo është hequr, ja kanë arritur paktën ta heqin kangjëllat që po i shohim në këto momente duke i zhvendosur me një tjetër kënd të bashkisë. Janë hedhur flakadan, pra bomba molotov, tymuese në drejtim të policisë, një person është shoqëruar deri më tani, megjithatë bilanci do të bëhet në fund të kësaj proteste, kur do të flitet edhe për të shoqëruarit apo edhe persona të cilët mund të marrë lëndime dëmtime ndaj kësaj proteste. Vazhdojnë fjalimet. Ndërkaq, mbledhja e Këshillit Bashkiak ka përfunduar, sot ajo është zhvilluar online në drejtimin e kryetare zonjës Romina Kuko, por edhe Rion Velia i ka mbajtur aty, ka folur para antarve të majtë, këshilltarve të majtë, nuk ka zbuluar sigurisht sepse është mbetet pjesë e sekretit hetimor, dëshmia e tij në SPAK. Por ndër të tjera i ka përcjellë edhe një mesazh të gjithë këshilltarëve të djathtë, organizatorëve të kësaj proteste që ne do të jemi këtu, janë qytetarët ata që na do të na largojnë. Atëherë me që ju lutem policistë shtetit. Doja të përcjellja disa nga deklarata të zotit Veliaj. Stani me lepi ka rrëtuar bashkin, por ne nuk do të shkun vendime sociale të Tiranës, ndër të tjera i ta se pati mundësit e arzakonshme për të treguar në SPAK punën e arzakonshme të bashkis, pash një staf të organizuar profesional në SPAK. Këta i ka marrë mali për të ndërtuar kuturu dhe jo gjdo hapsir publike. Jam i zgjedhur nga qytetarët e Tiranës, këta çapaçulët me molotov nuk kanë vënë në Tiranë, ka thënë të tjera Veliaj. Mirë, shkojmë sërish atëherë me gazetarin Anesti Bajramema, pranë tij është edhe zoti Belind Këlliçi. Policia e shtetit të tërhiqet. Bruno, jam në këtë moment me antarën e kryesisë së Partisë Demokratike të Themelimit, zotin Belind Këlliçi, i cili ka mbajtur dhe një fjalë në këtë gjatë protestës ditës sotme dhe është një prej organizatorëve të kësaj proteste, pasi prej disa ditësh zoti Këlliçi ka dalë në terren dhe ka përfshirë qytetarëve për të qenë të pranishur këtë protestë dhe ka bërë dhe thirrje që do të qëndrojnë deri në fund, derisa zoti Velia largohet. Zoti Këlliçi, si pritet të vijojë kjo protestë ditën e sotme? Protesta besoj do të vijojë edhe pak minuta, sepse qytetarët që ju e shihni nuk kanë ndërmend të rriqen.
nuk ishte nevojshme përdorimi i gazit do cilës edhe i sprajit djegës ndaj protestuzve. Nuk keni parë asnjë akt dhune në të gjitha protestat e zhvilluara deri tani. Nuk e di pse kanë marrë urdhër sot policia të sulmoj qytetarët në fakt. Por nëse mendojnë që kjo do i stepi qytetarët, i garantoj këdo që ka dhënë urdhrin sot që ne do të jemi më të vendosur. Për pak ne do të njoftojmë protestën e radhës që do të mbahet si sot një javë dhe me shumë gjasa do të mbahet në orët e paradites së ditës martë. Por kjo punë ka marrë fund tashmë që ky hajdut ordiner që qëndron sot në zyrën e kryetarit të bashkisë me vota të vjedhura dhe me 10 milionë euro të vjedhura qytetarëve të Tiranës. Që ky do nxirret nga zyra dhe ky do ikë, kjo ka marrë fund. Kjo është një çështje e mbyllur për qytetarët e Tiranës. Do të ai përdor policinë çat doj. Zoti Velia ka marrë pjesë në lëndën e bashkisë të sotme, ku ka quhet një tuf lepush dhe nuk do të rrihet edhe sikur të gjithë demokratët atë ai të qëndrojnë para bashkisë ditë dhe natë. Unë jam një pasaj voton nga qytetarët. Si përgjigjeni deklaratën e zotit Veliaj nga qytetarët? Shikoj, që Veliaj është një fundërrinë e pashoqë, kjo nuk ka një shpjegim tjetër. Që është llumi i kësaj shoqërie, që është i kapur duke vjedhur taksat e qytetarëve, që ngriti një strukturë kriminale, një grup të strukturuar kriminal brenda bashkisë për të vjedhë taksat e qytetarëve. Ky tashmë është fakt. I ka bashkëpunëtorët në burg, i ka futur vetë në burg një nga një, sot ka ikur ka shitur persona të tjerë që i ka hequr përgjegjësinë nga vetja e tij dhe ja ka lënë atyre për incineratorin e Tiranës dhe ky do të mbahet mend si hajduti më i madh që ka pasur krye qytet. Unë nuk harxoj asnjë sekondë me këtë mbeturinë që për fat keq e kemi patur 9 vite në drejtim të qytetit. Unë jam i fokusuar ke qytetarët e thjesht, ke demokratët, ke ata që duan një qytet me shkollë, me shkolla, me kopshte, me çerde, me hapësira gjelbërta dhe jo me para të korrupsionit të një banditi ordiner që karrierën e ka nisë duke thënë që është martuar me 500 milion lek me kursimet e pensionit nënës tij, që kjo është e padigjuar në asnjë vend tjetër të botës, që mbahet mend që shpiku historinë e Griseldës, një mashtrues i padigjuar, dhe që do të ikim me turpin më të madh nga politika shqiptare. Pa diskutim. Gjatë javës së kaluar premtua se do të kishit denoncim lidhur me incineratorin e Tiranës për vdekjen e Ardit Gjokrat. Kur do ta bëjë denoncim? Më jepni 48 orë të ndihmë dhe pa diskutim që do të kem mundësinë të bëj publike dokumenta të reja, lidhje të reja dhe patjetër që do të vi me dokumenta ekskluzive autentike që tregojnë në fakt lidhjen e të gjitha aferave dhe të bandës 5D edhe me Ardit Gjoktajn dhe me incineratorin e Tiranës edhe me historinë e vjedhjes dherave. Sigurisht ka qenë një periudhë intensive, vijonte intensive dhe do duhet edhe mua pak kohë për të përgatitur ashtu si duhet. Pak presim të dorëzoj Belin Kılıçi dokumentet e tjera. Pa diskutim që po. Pa diskutim që po. Shumë faleminderit. Faleminderit ju. Bruna? Mirë, Anesi, unë falenderoj shumë që mundësove këtë protest, sigurisht dhe zotin Kılıçi, që përgjithë tesës tënde për të dhënë këtë intervjist, dhe ku ka zbuluar se kur do tjetë protesta e radhës, ndoshtë pra që i bjet martën e ardhshme, por ndoshta në oraret e në orarën e gjatë paraditës, le të themi, pa specifikuar orar fiks. Presim që organizatorët ta deklarojnë orarin e protestës së radhës, ku prindet pjesë rrethorës 11 siç ka ndodhur në 4 protestat e tjera, ku ka qenë ditën e premte në orën 11 protesta e thirrur nga Rifemelimi dhe Aleanca për mbrojtjen e teatrit. Mirë, Anesi, faleminderit. Atëherë protesta vijon para Bashkisë së Tiranës, do të shohim në vijim gjatë minuta në vijim se si do të vazhdoj ajo, cili do të jetë skenari i saj, nëse do të ketë fjalime, nëse do të ketë sërish një përpjekje të protestuesve për të futur brenda në bashki, pra për plasja e radhës për të çarë kordonin policor, nëse do të ketë një bashkim të protestuesve me protestën e cila tubimin që vijon çdo mbrëmje në rrugën Mustafa Matohiti poshtë balkonit të Sali Berishës, kështu që kjo mbetet për të parë. Ndërkaq, ne në vazhdim do të rikthejmë edhe një herë deklaratën e Erion Veliajt pas dëshmisë së tij në SPAK, pas gati 8 orësh qëndrim atje dhe 7 orësh dëshmi para prokurorëve të posaçëm. Kryebashkiaku i Tiranës Erion Veliaj tha se gjatë marrës në pyetje ka pasur një ezaurim total të çështjes së incineratorit të Tiranës, ai pranoi se janë diskutuar me hetuesi detajet të tjera, të cilat refuzoi t'i bënte të ditura për mediat, pasi do të përbënin shkelje të sekretit hetimor. Që patëm një ezaurim total të çështjes së incineratorëve, gjithë shpjegimet e nevojshme për mënyrën se ku dallon projekti i FC-s i cili u rëzua dhe ishte nisur nga ish bashkia me 37 eurotonin dhe se si ky proces ishte komplet një gjë tjetër,
e pakërkuar nga investitorë tjerë që s'kishin lidhje me Bashkinë e Tiranës dhe s'kishin lidhje me IFC-n, dhe besoj kjo u sqarua. Sigurisht që u than dhe disa detaje tjera, të dy kolegët hetus më kanë kërkuar që për çështje të hetimit edhe për çështje të sekretit hetimor, duke qenë se Bashkia e Tiranës ka sjell dhe disa prova tjera, më kërkua dashamirësisht edhe për çështje etike që të mos i ndaj me gazetarët, sigurisht do të jetë pjesë e zbardhjes së dëshmistime, po ndihem vërtet mirë që sot unë dhe ata që më duan ndihen më të lehtësuar, unë i pari ndihem më i lehtësuar që pata mundësinë më në fund, them dhe unë fjalën time. Besoj që armiqtë e mi gjithashtu ndihen më të lehtësuar, se unë besoj që njeriu duhet gjykuar edhe nga armiqtë që bën, jo vetëm nga punët që bën. Për çdo gjë tjetër, do t'ju përgjigjem, për çdo gjë tjetër duhet të mbaroj. Për çdo gjë tjetër e kuptoj, por duke qenë se unë respektoj mbi gjithë ata që më kanë zgjedhur dhe në këtë orë ka filluar mbledhja e Këshillit Bashkiak, çdo koment tjetër do t'ju jap pasi të mbaroj Këshillin Bashkiak. Faleminderit edhe shumë për saqme, ju thirrit ditën e njëjtë për të paraqitur sot në orën 10. Kjo që po bën është normal, është anormal. Pse erdhët një orë përpara? Sepse nuk doja. Nuk është anormale. Sepse nuk doja. Gjatë protestës para Bashkisë së Tiranës, përfaqësues të opozitës akuzuan kryebashkiakun Veliajin si të korruptuar, ndërsa dhanë mesazhe për drejtësinë dhe për ndërkombëtarët. Sot paku pas 4 vite shkallëzime, pas 8 muaj që kemi quar 1200 faqe dokumenta dhe prova të pakontestueshme që faktojnë vjedhjen e inceratorit Tiranës dhe rolin e Lion Veliajt, sot spaku guxoi për herë të parë të marrin pyetje këtë hajdut. Këtë hajdut i cili me bandën e tij elektorale në 14 maj vitit 2023 voli dhe përçudnoi Tiranën. Voli dhe përçudnoi qytetin e shqiptarëve. Ku është ai që tha para pak çastësh që do të vinte në nivelin e Këshillit Bashkiak? Hajde këtu takohuni me qytetarët bashkiak. Ku janë ndërkombëtarët që kërkojnë që kanë 5 javë antarët e Këshillit Bashkiak të opozitës, që duan futen për detyrën e tyre, duan futen në institucion dhe nuk lejohen. Ku janë gjithë organizatat e tjera ndërkombëtare? Ku janë shoqëria civile? Sot nuk lidhen vetëm taksat e demokratëve. Vjen taksat e çdo qytetari. Tani na thotë që bashkëpunëtor ai. Bashkëpunëtor me kë? Me ato që arrestuan apo me ato që i arrestuan ata bashkëpunëtorët e tij? Në gusht dhe në shtatori i kulturi e Romelias. E mba një mund apo jo që i kulturi, ju vullë dhe sekuestro, ati në zeneratorit, nuk e një se që sekuestru aty, se të s'ka zgjë, është bosh. Në djetor, i arrestuan kratë, ta u lanë tushën. Në mars, nërkoj që njëshim në këshillën e fundit bashkjak, i arrestuan live drejtorët dhe tjerë. Dhe ku ishte ai, ku po shihej ai? A i kampioni debateve që zdo njerë vetë në debateve dhe vitë të leqin. A i kampioni i drejtsis që shkon atje ku i qënë tre fletë tirje dhe thot shkolla me komte mija. Po pa tjetër se do të rishnë ato për ndryshë. A i që zbudzon të asin shilë. A i që zbudzon të i përgjirë shilë kur ja kërkoj 21-22 shiltarë. Shtarë forca me ndryshme politike. Hajde para qitu për para njerëzve tjerë. Tu zguzon ai. Ai guzon vetëm me këta njerëzit me maska. Po e para ne vëroj. Jo e Lion Veliaj, po e Lion Veliaj në burg. Edi Rama në burg. Nuk ka ik. Dhe kur nuk do t'i ne t'i ikin as në Shqipëria. Nuk do t'i ne as në Aratisën. Do t'a se të estrojmë dhe në shqitarin e fundin që ka bjenë për popullit. Ato paraja për popullit. Shkojmë sërish drejt për drejt tek protesta që po vazhdon ende para Bashkisë Tiranës, me sa duket është qetësuar situata, të paktën nga jo që mund të shohim në këto momente, vazhdojnë tjetë aty kordoni forcave të policisë, për të mos lejuar kështu përpjekjen e radhës, nëse do të ketë, kjo mbetet për të parë nga ana e protestuesve për ta çarë këtë kordon dhe për të afruar derës së Bashkisë Tiranës, një përpjekje vazhdueshme nga ana e protestuesve, të cilët kanë tentuar pra vazhdimisht të hynë. Ka patur fjalime, një pjesë të cilave ne i kemi ndjekur, ndërkaq që Belind Kolliçi pak më herët
për gazetarin ton Anesti Bajramema, i cili është aty dhe po e ndjek protestën, tha se protesta radhës do të zhvillohet të martën tjetër gjatë paradites. Atëherë do ta kem sërish Anestin. Anesti edhe një herë së bashku, këtë herë është edhe në një intervistë e cila do të flasë për mikrofonin e A2 CNN, zonja Argita Maltezi. Jemi në këto momente me zonjën Argita Maltezi, të cilën do ta pyesim rreth protestës, por edhe aksionet opozitar. Se Maltezi është, faleminderit që jeni në A2 CNN, është protesta e 5 që po zhvillohet para bashkisë të Tiranës. Jeni kënaqur me pjesëmarrjen dhe a është arritur qëllimi i kësaj proteste në kundërshtrimin tuaj? Në fakt, nuk është masiviteti pjesëmarrjes qëllimi, por një e drejtë fare bazike e popullit opozitar që përfaqësohet në Këshillin Bashkiak me përfaqësuesit e tij, të cilët kanë të drejtë në çdo moment të aksesojnë institucionin dhe aq më tepër kur institucioni është duke marr duke kryer një mbledhje të Këshillit Bashkiak, kur kryetari i bashkisë është gjithashtu pjesëtar i këtij organi është brenda bashkisë, ndërkohë që përfaqësuesit e opozitës nuk lejohet të marrin pjesë për faktin e vetëm se kryetari është totalisht i zhytur në maktet e tij, nga frika e aferave në cilët është ngërthyer, nga frika e korrupsionit ku është zhytur, korrupsioni i cili përbën një grup të strukturuar kriminal, është konsumuar si një grup i strukturuar kriminal dhe nuk ka prokuror që do të mund të ambuloj sa do që të përpichet. Do t'i velia e ndërkohë ka që në ditë në sotme në SPAK dhe pak minuta më parë në mbledhje Këshillit Bashkiak ka qëtur opozitarët si lepurusha të cilët nuk do t'a heqen do t'nga zyra pasi a ishtë zjedhur nga qytetarët. Si e komentonë dhe si përgjigjeni këtë deklarata e zotit Veliaj? Qerta si zotit Veliaj është trimruar nga dalja nga zyra e vartësve të ti, si që ka quajtur ai ata. Por nësa i trimrohet në përmjet drejtësisë kapur, drejtësia e kapur do ketë një fund, si kundër dhe pushteti i korruptuar i Erjon Velis dhe Edi Ramës. Si do të vjerë protesta me aqë formacere sa keni dhe me kontaktet që keni me strukturat? Do të vjerë gjatë ditës sotme, do të zhvendoseni tek rrugica poshtë banesë Zoti Berisha ku bëhen protesta çdo ditë, apo do të ndërpritet këtu kjo protestë? Është, kam përshtypjen që është domun ka pasur një plan, por kam përshtypjen që dinamika ndryshon në varësi edhe të vullnetit të pjesëmarrësve, kështu që ndoshta nuk do t'ju thosha diçka të saktë, po t'ju ktheja një përgjigje për këtë. Shumë faleminderit zonja Maltezi. Bruna, ishim me zonjën Maltezi në këto momente, të cila dha dhe mendimin e saj rreth saj proteste dhe akuzat drejtuar zotit Veliaj, i cili është target i kësaj proteste, por edhe i gjithë opozitës në këto javë të fundit. Mirë, çfarë po ndodh tani Anesti, me sa mund të kuptosh më mirë? Tashmë duket situata është e qetë, ka vetëm fjalime në foltoren e ngritur përballë Bashkisë së Tiranës, ku pritet vetëm njoftimi për mbylljen zyrtare kësaj proteste, pasi një pjesë e qytetarëve janë larguar tashmë dhe nuk janë më të pranishëm, pasi disa prej tyre kanë pasur probleme frymarrjen pas hedhjes së gazit toksjellës dhe sprajt djegës nga policia e shtetit. Mirë, Anesti, të falenderoj për raportimin e radhës, do të jemi sërish së bashku për të parë dhe vjushmërinë e kësaj proteste, por shohim disa zhvillime të tjera të ditës së sotme. Kryeministri Edi Rama e shfrytëzoi këtë të martë për t'u larguar zhvillimeve politike duke shkuar në veri të vendit, nga Lugina e Thethit ku vizitoi një prej investimeve më të reja turistike. Rama paralajmëroi amnisti për të gjithë ata që kanë ndërtuar pa leje në këtë zonë, duke përsëritur ftesën për emigrantët që të kthehen dhe të investojnë në agroturizëm. Rama premtoi edhe më shumë lehtësi fiskale për këtë fundit. Larg zhvillimeve të politikës dhe drejtësisë në shoqërinë e kryebashkiakut të Shkodrës Benet Beci e ministreve Spiro Pali e Kumbaro, kryeministri Edi Rama e kaloi të martën në veri të vendit. Nga Lugina e Thethit, ku vizitoi një prej investimeve më të reja turistike, Rama paralajmëroi amnisti për të gjithë ata që kanë ndërtuar pa leje në këtë zonë. Ju keni ndërtu pa leje këtu, sepse keni zaptu tokën një për tjetër, asë sepse nuk keni dashme ma leje, po s'keni pas mundësi të merni certifikatën e tokës së tatës. Kjo është si shumë edhe këtë. Si që e thumë të janë është moralitetë. Edhe ato janë pjesë e kësaj paketës, që do t'i fshim, që i ne përpunojme dhe besoj që dhe nga qërëshori do t'a kemi gati këtë paketës. Duke përsëritur ftesën për emigrantët që të kthehen e të investojnë në agroturizëm,
Kryeministri Rama premtoi edhe më shumë lehtësi fiskale për këta të fundit. Mështesim për një periudhë kohë pa taksa fare, që mos ketë asnjë lloj, vetëm këto sigurimet e punonjësve. Dhe e treta, do vendosim një fond mbështetje financiare. Në përpjekje për të bindur banorët e zonës se pse ja vlen të investojnë në thedh, Kryeministri Rama dha edhe këto argumente. Po, ajo që sot nuk diskutohet më është që rruga është hap. Këtu gjithmonë më shumë njerëz vinë. S'ka nevojë më shku më ju në Itali, në Angli, në Gjermani, se vinë gjermanët, anglezët, italianët këtu. Edhe ju paguajnë për gjithë shërbimet që i bëni dhe juve në shtëpinë tuaj. Apo s'rohet më gjatë tu se është dhe ajri sështi në Tiran, plus që edhe ato kanarit u e zezat politikës këtu spreqin që i keni malet që ju mbrojnë. Veç mbështetjes financiare e fiskale, Kryeministri Rama premtoi edhe vijim të investimeve nga ana e qeverisë për t'i ardhur në ndim infrastrukturës së zhvillimit të turizmit në thethe jo vetëm. Demokratë e socialistë u përplasën në mbledhjen e Komisionit të Sigurisë Kombëtare, ku prezente ishte ministri i Brendshëm Taulant Balla. Opozita kishte kërkuar një seancë dëgjimore me drejtuesin e prokurorisë së posaçme, bazuar në deklaratën e tij se nuk mund të bashkëpunojë me policinë e shtetit për shkak se dekonspirohet informacioni. Refuzimi i kërkesës u bë shkak replikash dhe akuzash në emër të SPAK. Deklarata drejtuesit të SPAK Alin Dumani se nuk mund të bashkëpunojë në disa çështje hetimore me policinë e shtetit për shkak të dekonspirimit të informacionit, ishin shkak që opozita dhe majoranca të përplaseshin në Komisionin për Sigurinë Kombëtare, teksa në tavolinën e të ftuarve ishte ministri i Brendshëm Taulant Balla. Një shifër është këtu, zoti deputet, domethënse nuk ka asnjë operacion të zhvilluar së bashku nga Prokuria e posaçme dhe policia e shtetit të ketë pasur rrjedhë informacioni apo dështim të operacionit. Ju thash hetoni pak, merrni pak dhënat e dosjes metamorfozës që është tu në SKAP. Thirreni atë Dumanin që ju e vlerësoni kaq shumë, i cili është një kamikaz politik, por jo besnik i drejtësisë, dhe pyeteni kush janë drejtuesit e policisë që janë përfshirë. Akuzat e opozitës ndaj drejtuesit të prokurorisë për majorancën janë dëshmi e një zakoni të vjetër të demokratëve. Se nuk është rastësi që babai juaj politik gjithmonë luftën e ka pasur me drejtuesit e prokurive. Nga Max Haxhia, te Arben Rakipi, tek Dhori Sollaku, tek Ina Rama, edhe tani te Altin Dumani. Nuk është rastësi. Dy profesione njihen këtu në këtë vend që i ka pas armiq të betuar, kryeprokurorin dhe ambasadorin amerikan. Flamur Noka nuk pati problem të tregonte se përse demokratët i referohen SPAK-ut si SKAP. Ai që ti i quan SPAK, ne i quajmë SKAP për një arsye shumë të thjeshtë. Arsyeja është sepse po të ishte SPAK, nuk mund të fillonte hetime me letra falso që i keni paraqitur ju, duke quar atje për të hetuar një qytetar dhe profesor si Jamarbër Maltezi. Pas debatit politik, drejtuesi i komisionit Nasip Naço njoftoi deputetët opozitar se kërkesa e tyre për një seancë zgjimore me Altin Dumanin do të gjejë zbatim gjatë raportimit vjetor të drejtuesit të prokurisë së posaçme në një mbledhje të përbashkët me komisionin parlamentar për çështjet ligjore. Partia Socialiste është gatshme të gjejë dakordësinë me opozitën në grupin e dialogut për depolitizimin e administratës zgjedhore, votimin dhe numërimin elektronik dhe rregullimin e hersit. Për të prekur sistemin apo për të zhbërë vendimin për koalicionet parazgjedhore, kryetarja e Komisionit të Ligjeve tha para dy CNN që nuk është në objektivat e majorancës.
Mazhëranca nuk është e gatshme të pranojë rikthimin e koalicioneve parazgjedhore që kërkohet nga demokratët e rithemelimit. Kryetarja e Komisionit të Ligjeve, njëkohësisht antare e grupit të dialogut, Klotilda Bushka, e bëri të qartë për A2CNN se heqja e koalicioneve parazgjedhore në 2020-ën me votat e deputetëve të asaj që në atë kohë quaj opozita parlamentare nuk bie ndesh me standardet. Ne kemi tashmë një sistem zgjedhor i cili me ndryshimet e fundit edhe kushtetuese dhe të kodit zgjedhor i jep garanci të gjitha partive dhe subjekteve politike të garojnë vetë ose me koalicione. Ky lloj parashikimi ligjor është certifikuar nga Komisioni i Venecias. Kjo do të thotë që koalicionet parazgjedhore nuk ndryshojnë paktën përzierje të arsh, sepse janë të gjitha garancitë në ligjin zgjedhor. Bushka mendon se nuk ka kohë për të ndryshuar sistemin zgjedhor, si dhe nuk i bashkohet qëndrimit të demokratit Bylykbashi se sot nuk garantohet barazia e votës. Çështjet thelbësore që lidhen me sistemin zgjedhor nuk duhet të ndrojnë një ditë nga zgjedhjet. Është parë që sistemet e mëparshme që kishim ne nuk garantonin barazinë e votës dhe krijon një lloj deformimi. Mungon edhe vullneti politik për të formatuar Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, siç propozon rithemelimi. Ka modele të ndryshme në vende të ndryshme të botës, po modeli ynë është gjithashtu një model i cili i garanton të gjitha ato element që kërkohen në vendimarrjen e institucioneve të tilla. Deputetja socialiste është kundër votës së detyrueshme që propozohet nga opozita. Personalisht nuk jam për një votim të detyrueshëm. Votimi i detyrueshëm ka pikpyetjet e veta lidhje me përputhshmërinë me të drejtat dhe liritë themelore të njeriut. Një skenar që Partia Socialiste po e mendon seriozisht është shtrirja të gjithë vendin e teknologjisë për votim dhe numrim elektronik, nëse kosto financiare do ta mundsoj. Dhe të shohim leverdishmërinë e votimit dhe numrimit elektronik, ose të kemi mundësin e gjetjes e një formule e cila nuk e zgjat numrimin aq shumë marrë në kohë. Hersi i rrëzuar nga gjykata kushtetuese kërkon zgjidhje politike me opozitën. Bushka mendon se në zgjidhjet e ardhshme parlamentare nuk duhet të shkohet me lista 100% të hapura. Duhet ta gjejmë vetë këtë dhe për mua rruga më e mirë është ti referohemi standardeve ndërkombëtare në këtë fushë, duke ja përshtatur dhe realitetit tonë në Shqipëri dhe pa diskutim asaj që ka një dakordsi politike. Që herës duhet ketë, ky është një standard i kërkuar. Pyetja nëse emigrantët shqiptarë do të mund të votojnë në zgjedhjet e ardhshme parlamentare mbetet ende një çështje që nuk ka një përgjigje përfundimtare, duke gjetur ngërshën tek aktet normative dhe përgjegjësitë institucionale. Më shumë është çështja teknike e gjetjes së mekanizmit se si do të ndodh, dhe unë mendoj që në kohën që flasim, votimi me postë do të jetë ai i cili do të mund ta mundësonte. Do të shkëputemi për një hapësirë publicitare sërish pas pak bashkë.
E mirësirë së bashku në këtë transmetim të drejtë për drejtë në ditarin e pasdites në 2 CNN. Sot përpara Bashkisë së Tiranës është zhvilluar protesta e radhës, një protest e cila lidhet me hetimin për atë që është cilësuar si dosja 5D që ka rezultuar me arrestimin e 3 drejtorëve në Bashkinë e Tiranës. Qytetarët për në këto protesta, pra e 5-ta, kanë kërkuar dorëheqjen e kryetarit të Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj. Për sa i përket protestës së sotme, një protest e cila ka patur momente tensioni, qytetarët ja kanë hedhur bomba Molotov, kanë tentuar përplasjen vazhdimisht fizike me forcat e policisë, të cilët kanë qenë aty gardh për të mbrojtur godinën e Bashkisë Tiranës. Dhe sikur se ishte paralajmëruar, tashmë protesta po zhvendoset tek ajo që quhet ndryshe shpagzuar si rrugica e shpresës, rruga Mustafa Matohiti, ku prej muaj shtashmë që prej 30 vjetorit të vitit kaluar, ku zoti Sali Berisha është në arrest të shtëpie me vendim të gjykatës së posaçme, zhvillohet një protest, një tubim në shenjë solidariteti me zotin Sali Berisha. Tashmë kjo protest do t'i bashkohet, pra ka përfunduar, po zhvendoset nga Bashkia e Tiranës në rrugën Mustafa Matohiti. Sikurse shohim protesta, ky marshi më sakt udhëhiqet nga deputet Partisë Demokratike, të cilët kanë qenë pranishëm edhe sot në këtë protest, Luciano Boçi, Flamur Noka, Luan Baçi, Albana Vokshi, Klevis Balliu, janë këshilltar të djathtë të Partisë Demokratike, të Partisë së Lirisë, Alianca për mbrojtjen e teatrit, që kanë qenë pjesëmarrës në protestën e sotme, dhe që tashmë nga ty po zhvendosen duke ecur në bulevardin Dëshmorët e Kombit drejt rrugës Mustafa Matohiti. Ka patur fjalime në protestën e sotme, një person është shoqëruar, një efektivi policisë është shoqëruar me ambulancë pasi ka patur shëndier keq në gjendje të fikti. Ilir Ali Mehmeti gjatë një fjalimi që ka mbajtur në podiumin e improvizuar para Bashkisë së Tiranës ka thënë se një person me mas, i maskuar me kapele, ka filmuar protestën me telefon. Janë këto disa nga detajet, le të themi, që kanë karakterizuar protestën e sotme, e cila, sikurse tha Belim Kılıçi për A2 CNN, marrë nga gazetari Anesti Bajramemaj, do të vijoj edhe javën tjetër, konkretisht si sot java që përkatësisht të martën tjetër gjatë paradites. Atëre, kjo është gjendja, një moment pam dhe gjendjen pas protestës, ku kanë gjellat metalik, atëre, shojmë dhe njëherë, kjo ka mbetur nga protesta e ditës së sotme. Gjatë dy orëve protestë, një moment kanë gjellat metalik u zhvendosën nga aty, protestuesit vazhdimisht u përpoqën që të hynë brenda bashkisë, duke kërkuar hapjen e derës, sepse si pas tyre ajo ishte mbyllur në mënyrë të padrejt, duke mos lejuar këshilltarët e djathtë të futen brenda. Mbledhja e Këshillit Bashkiak sot u zhvillua online. Erjon Veliaj pasi përfundoi dëshminë e tij në prokurorinë e posaçme për gati 8 orë, ju bashkua mbledhjes ku ka mbajtur aty një fjalim duke përcjell kështu mesazhe këshilltarëve të majtë, por dhe qytetarëve, përderisa mbledhja ishte online e hapur edhe për mediat. Kërkohet të largimi i Erjon Veliaj, vazhdimisht është bërthirje duke etiketuar atë një hajdut, një person i cili pra tashmë është drejt fundi dhe asnjë prokuror nuk mund të ambuloj dot. Atëherë është Anesti Bajramema, Anesti, i cili po marshon së bashku me protestuesit drejt rrugicës së shpresës. Unë na përshkruash pak situatën, Anesti. Tash, fundi protestës para bashkisë u lajmërua nga organizatorët, ku njoftua se gjithë
të gjithë protestuesit do të shkonin poshtë banesat Berisha në shenjë solidariteti me të për ta informuar se çfarë ndodhi gjatë ditës së sotme në këtë protest, por edhe për të dëgjuar mesazhet e tij drejtuar qytetarëve siç ka zoti Berisha ka bërë për më shumë se një muaj, ku i ka falendëruar ata për protestën dhe guximin e treguar në protestat për ballë bashkisë të Tiranës, por edhe ka bërë dhe thirrje që të bashkohen në protestat e tjera. Në këto momente ndodhemi në rrugën Papa Gjon Pali 2, ku sapo është lënë piramida dhe po drejtohemi drejt rrugës Mustafa Matohiti, ku zoti Berisha po i pret qytetarët në balkonin e tij, ku do të mbaj edhe një fjalë, po ashtu edhe qytetarë dhe deputet të Partisë Demokratike do të drejtojnë fjalë nga foltorja që është vendosur poshtë banesës zotit Berisha, ku si shtarë të ta informojnë rreth asaj çfarë ka ndodhur ditën e sotme, që atyre qëllime që janë arritur dhe çfarë do të bëjnë në ditën në vijim, pasi zotit Berisha prej 4 muajsh tashmë ndodhet izoluar, pasi prokuroria posaçme edhe më pas gjykata i ka konfirmuar masën e arrestit në shtëpi, pasi zoti Berisha akuzohet se ishte përfshirë në dosjen ashtu quajtur dosja Partizani, ku akuzohet për shpërdorim të tyre. E kuptoj. Mirë, atëre, shohim, vazhdon ky marshim, protestuesit ecin tashmë, sikurse në raportoj dhe Anesi në rrugën Papa Gjon Pali, dhe shumë shpejt tashmë dhe në rrugicën Mustafa Matohiti, apo rrugica e shpresës Anesi. Po, është zoti Noka që ka drejtuar të gjithë qytetarët dhe qytetarët në korë të bëjnë thirrje Berisha, Berisha, lironi liderin opozitës, lironi zotin Berisha, dhe kanë sharje dhe fyre ndaj bashkisë, kryetar bashkisë Tiranës. Nërko momente, janë thirrjet ku në qëndër të gjitha thirrjet dhe zoti Berisha dhe thirrjet për lirimin e tij, pasi të gjithë demokratët e cilësojnë si të pa drejt arrestimin e liderit të tyre, liderit historik dhe liderit të rethemelimit, zotit Sali Berisha. Mirë, klasim pak për protestën, Anesi, ndoshta deri momentin që kur dhe protestuesit, le temi qytetarët, të shkojnë deri në destinacionin final që është poshtë banesës së zotit Berisha. Protesta e sotme, nëse do ta krahasonim dhe me ato të ditëve të kaluara, një protest që mbahet çdo javë thuajse para bashkisë, ka qenë i njëjti skenar deri diku apo ka patur dhe element të rinj sot? Skenari ka qenë i njëjtë në të gjitha protestat, por përplasjet kanë qenë më intensive dhe kozjatja ka qenë më e madhe. Protestat e javëve të tjera kanë zgjatur më shumë se 2 orë, ndërsa kjo protest zgjati më shumë se 3 orë. Po ashtu në protestat e kaluara ka pas tentativa dhe përplasje të vogla mes protestuesve dhe policisë, ndërsa ditën e sotme pati një intensitet më të shtuar të përplasjeve mes policisë dhe qytetarëve, ku u tentua në disa momente hyrja në bashkinë e Tiranës. Po ashtu, në ditën e sotme pati dhe herje të gazit do të cielës nga policia e Tiranës, pasi turma ishte më shumë të herë në numër, pasi dhe organizimi ka qenë më shumë ditë në kohë për organizim, dhe qytetarët janë informuar më shumë nga strukturat e Partisë Demokratike të Rithemelimit. Kjo protest pati dhe një veçanti tjetër, pasi ishte protesta e parë që bëj pas dite, për shkak se në atë orë u zhvillua edhe mbledhja e Qeverisë Bashkiake, e cila ishte parashikuar mbledhje fizikisht, por u mblodh online. E më pas kjo protest po zhvendoset tashmë drejt banesës zotit Berisha. Jemi në metrat e fundit të rrugës Mustafa Matohiti, ku ka pas dhe qytetarë të tjerë, të cilët kanë mbërritur edhe më herët në rrugicën e siç e quajnë demokratët rruga e shpresës. Mund të ndjekim dhe thirrjet e qytetarëve drejtuar zotit Berisha. Po, janë metrat e fundit, ndoshta për të bashkuar edhe me grupin tjetër, me protestuesit e tjerë, apo mbështetësit më sakt, mbështetës të zotit Berisha, po, janë metrat e për të bashkuar së bashku dhe për ta finalizuar aty, le themi, këtë protest të ditës së sotme. Gjithçka është gati në rrugën e shpresës, ku është vendosur fonia, ku është vendosur mledi, edhe zoti Berisha
Me sa duket është në balkon e banesës së tij dhe Kurma tashmë është më entuziazmuar pasi lideri historik i demokratëve po i përshëndet nga dritarja e banesës së tij të gjithë qytetarët. Është ndezur edhe më shumë atmosfera, ka thirrje në kod për Sali Berishën. Kjo për fakti se zoti Berisha ndodhet në balkonin e banesës së tij dhe po i pret dhe po i përshëndet me dy gishta të lartë të gjithë protestuesit. Pavarësisht se tashmë pranvera ka bërë punën e saj dhe pemët kanë çelur dhe nuk është aq e qartë pamja e banesës së Berisha, por pritet që pamja e të gjithë kamerat e fokusuar të zotë Berisha të shfaqet në monitorin vendosur poshtë banesës së tij siç ndodh zakonisht. Për pak minuta do të nisë edhe zyrtarisht kjo protestë ku do të kenë fjalë zyrtarë të Partisë Demokratike e mëtej dhe përshëndetjen fitore të zotit Berisha për lider historik të demokratëve. Dhe ne e shohim Anesti, podiumi është aty, podiumi improvizuar thuajse çdo natë ku mbahen fjalime. Sigurisht demokratë, antarë të Partisë Demokratike, qytetarë të thjeshtë, të cilët mbajnë fjalimet e tyre në shenjë solidariteti për zotin Berisha, por jo vetëm. Aty janë shumë çështje tema që trajtohen gjatë këtyre fjalimeve dhe nuk mungon asnjëherë dhe fjalimi i zotit Berisha, i cili dhe sot sigurisht që do të jetë, ai do të drejtohet gjithë të pranishmëve me fjalimin e radhës. Kujtojmë që është një protest sot më e shumtë në numër, pasi janë edhe qytetarët të cilët për gati 3 orë kanë protestuar para bashkisë së Tiranës. Atëherë po përpiqet kameramani që të fiksojë dhe zotin Berisha, nëse mund ta shohin zotin Berisha i cili ka dalë në balkon. Bruna, nëse më dëgjon? Po, po, nesër të dëgjojmë. 120 e protestës është banesa të Berisha. 120. Mund të quhet një ditë jubilare, ndaj është vendosur dhe është një ditë simbolike protestës së demokratëve, pasi sot bën fiks 4 muaj nga izolimi i zotit Berisha, i cili që është quhetur i pa drejt dhe i pa lishëm nga si vetë zotit Berisha, por edhe të gjithë demokratëve. Po, 120 ditë protestë, 120 ditë rezistencë e ka quhetur vazhdimisht zoti Berisha, faktin që çdo natë aty mblidhen qytetarët, faktin që bëhen fjalime, protestohet kundër asaj që ata e cilësojnë si arrestim dhe nguhim i padrejt i Sali Berishës brenda në shtëpi, që prej 30 vjetorit të vitit kaluar nuk kanë dalur protestat, nuk kanë dalur asnjëherë tubimet shoqëruara me fjalime të vazhdueshme. Vazhdimisht këtyre protestave janë bashkuar le të themi njerëz edhe artistë, pjesë për tyre kanë qenë njerëz publik, artistë, së fundi ishte edhe Ilir Meta tashmë si president i Partisë së Lirisë, i cili për herë të parë u shfaq të shtunën, pasi përfundoi dhe e gjithë konventa e Partisë së Lirisë, u shfaq në rrugën Mustafa Matojiti pra tek Kryqëzia e Shpresës, ku mbajti një fjalim. Është luan bati këto momente, e që do të mbaj fjallë ti nga rrugica e shpresës që është panëzurë nga demokratët. Stotin të protest, stotin të rrugë, stotin të këmë, deri në rëzimin e kësaj klikët korruptuar dhe hajdute. Në largimin e Rion Elis nga bashkia, në largimin e Edviradës nga Premistria, në largimin e të korruptuare, deri në lirimin e kretari partijës demokratike profesor doktor Sali Berisha. Denoncime, 120 dit qëndres, nuk ka pasur 120 dit izolim Sali Berisha, ka izoluar vetën, ka izoluar qeverin e tyre, bashkin e tyre, janë të izoluar. Shto njeri nga ne e këtu, dhe Sali Berish, shto demokat dhe Sali Berish, shto qytetarën dhe shëmë e Sali Berish, Sali Berisha nuk mund të izolohet, nuk izolohet e drejta, nuk izolohet e vërteta, nuk izolohet drejtësia, izolohet hajdutët, izolohet korruptuarit. Ne do t'jemi këtu, do t'jemi çdo ditë të protest, do të protestojmë çdo ditë,
se protestojnë për veten tonë, protestojnë për pensionistët, protestojnë për fermerët, protestojnë për studentët, protestojnë për profesionet e lira, protestojnë për gjithë qytetarët. Këtu nuk ka thjesht vetëm demokrat, ka qytetar nga gjithë Shqipëria. Këtu janë demokratët, këtu janë shqiptarët e lirë, ata që duan liri, ata që duan drejtësi, ata që duan të vërtetën. Absolutisht ne nuk do të ndalojmë asnjëherë. E kanë gabim në qofë se mendojnë se do ne do të lodhemi. E kanë gabim në qofë se mendojnë që ne do të ndalojmë. Ne nuk mundemi të ndalojmë. Nuk ndalojnë qytetarët. Nuk ndalojnë e drejtë asnjëherë dhe do të jemi që të po në këmë. Berisha! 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 Ne do të jemi këtu për gjitha ta demokratë që mund të arrestojë policia sot. Policia duhet të di një gjë. Ata protestojnë qytetarë, ata të rinj që protestojnë aty për të drejtat e tyre. Policia nuk ka të drejtën që t'i arrestojnë dhe t'ndalojnë. Unë jam i bindur tashmë se ata do të fillojnë të gjuajnë, do të fillojnë reprezalje në çdo rrugë me ata fuksat e tyre dhe ata spionët që fusin edhe protestuesit. Ne duhet të jemi të gjithë bashkë aty në çdo komisariat kur t'ndalojnë protestuesit tanë, të rinjë tanë. Ne nuk do të traktisim asnjë nga qytetarët, asnjë nga demokratët. Ne do të vazhdojmë të protestojmë pavarësisht presionit, pavarësisht shantazheve, pavarësisht lodhjes që kërkojnë që ata të na atribojnë, po ne nuk lodhemi, ne nuk dalojmë. Ne jemi demokratë dhe do të vazhdojmë të vërtet të qëndrushëm deri në fitoren e kohë. Rrofë Partia Demokratike, rrofë që shqiptarë, rrofë që ju të gjithë, faleminderit. Përshëndetje të nderuar demokrat! Ku iku miu i bashkis? Nga cila vri miu e futën miu në bashkis? Të nderuar miq, qose sot vërtetuam diçka, është që kur ka në thet dhe në përfar një protes, konceptin Vox Populi, Vox Dei, zëri i popullit, zëri i Zotit dhe zëri i poplit foli, Erjon Velia je i shkarkuar. Je i shkarkuar. Ne bashkë do të shkojmë sa herë që ky njeri të tentoj dhe të bëj lojra me drejtsinë personale, me kolegët e ti, me ata që ky janë drekatar ka skutave dhe pastaj... Ka nisur fjalimet tek rrugica e shpresës, ndërsa pamet që po shihni në këto momente janë para bashkisë Tiranës, konkretisht para derës kryesore, gjithçka ka mbetur nga protesta e sotme për gati 3 orë para këti institucioni. Bashkia e Tiranës, ku sot është zhvilluar protesta e 5 radhazi nga ana e opozitës, Partia Demokratike e Rithemelimit, me antartë e saj, deputet, antartë Partisë Demokratike të kryesisë, Partia e Lirisë, pashtu dhe Alianca për mbrojtjen e teatrit, por jo vetëm qytetar, antar nga shoqëria civile, të cilët ka marrë pjesë edhe në protestën e sot. Me një protest e cila është zhvilluar her paqësore, po her ka patur dhe momente tensioni, bomba molotov, tymuese në drejtim të forcave të policisë, një moment këta të fundit, pra efektivët janë përgjigjur protestuesve me gaz lociellës për t'i shpërndar, për të bërë të mundu largimin e tyre. Janë hequr kangjëllat, para bashkisë Tiranës, vazhdimisht, atëre po vendoset në këtë moment dhe perimetri i sigurisë, sigurisht që tani do të bëhet dhe bilanci nga ana e forcave të policisë për atë se çfarë ka ndodhur. Deri tani është raportuar për një person të shoqëruar, por kjo do të mbetet për tu parë, pasi të publikohet edhe njoftimi i policisë së shtetit lidhur me protestën e ditës së sotme, ku 4 orë kishin marrë leje protestuesit për të zhvilluar këtë protest për para bashkisë Tiranës. Pra, një person është shoqëruar, ndërsa një efektiv i policisë është shoqëruar me ambulancë, është dërguar me ambulancë në spital pasi i ka rënë të fikët. Fjalime, tension, kjo ka qenë, le themi, epilogu i protestës së sotme para bashkisë së Tiranës, ku e radhës është njoftuar si do të mbahet të martën e ardhshme. Me njëherë më pas, protestuesit duke marshuar,
janë drejtuar rrugicës së shpresës në atë që është pakzuar e tillë nga ana e demokratëve poshtë balkonit të Sali Berishës, duke u bashkuar me grupimin tjetër të cilët janë aty çdo natë në mbështetje të Sali Berishës. Sot është dita e 120 e kësaj proteste. Plot 4 muaj që kur ka nisur protesta dhe që kur Sali Berisha ndodhet në arrest shtëpie si një vendim i marrë nga gjykata e posaçme mes ditën e 30 dhjetorit të vitit të kaluar. Dhe këtu kemi ardhur në fund të ditarit të pasdites. Unë ju falenderoj që na keni ndjekur. Për të tjera zhvillime mund të klikoni në faqen tonë të internetit a2cnn.com. Bashkë do të rikthehemi sërish nesër në orën 17:00. Mirupafshim.